pejgamberi para se me dal pas ka thon bismillah tawakkaltu ala allah në emën të allahut po mbështet na te allah do thot në emën të allahut po mbështet na te allahu edhe po dal pi shtëpis e për këtë arsye gjithmonë kur dal me pi shtëpive tona do të më dal me bismillah edhe më mbështet te allahu se zdihet se çfarë taksirati edhe çfarë belaje mund të më ardhë për mi kryen ton Fjala bismillah vëllezër është fjalë e madhe shumë me të cilën fjalë Allahu dhul gjelal e ka nisën qitapin ton për këtë arsye në Kur'an 114 sure janë e Allahu dhul gjelal krejt këtë sureve ju ka vënë bismillah veç një surës nuk i ka vënë bismillah aja është surja e Teube sure e cila ka të bëjë dhe thot me luftën Ama në vend që asaj na surës ka nuk ka bismillah, është një ajet i Hazreti Sulejmanit, kërja ka quë letrën mbretneshës tjemenit asaj kohë e Belkisës, edhe ati ka thonë, innehu min Sulejmane, wa innehu bismillahirrahmanirrahim. Kjo letrë është prej Sulejmanit, në emën të Allahut, i cilë në Rahman, edhe është Rahim. Po ashtu, Nuhi a.s. i cili 950 vjet ka bon lutje e kur u mërzit më pi poplit vet Allahu deshti do tët me pastru edhe njëherë këtë dunjo i tha hip në anije e kur hipi në anije shka tha Bismillahi me gjireha wa mursaha dhe tët edhe kjo fjala me gjireha dhe tët ati e ka një shfar shenje për mi kalzu atinve shka ledzojnë kuran se nuk kam me gjireha po dhe të pak zonit me ndryshu Që ka dhe me thonë, ne e mën të Allahut, isha Allah, lundron kjo anije e Allahut dhul gjelal, e boni që me lindru edhe mu pastru, dhe thot kjo dunjo e me mejt vetëm se njerës të cilët e adhurojnë Allahut, isha Allah, Allahut dhul gjelal në banë prej tëni. Për të cilin, bismillah, ka thonë për nga mirë, sallallahu aleyhi ve sellem, te e shatë kur ti vesh, në trup, ha? Edhe thu, bismillah, edhe mo, që kjo te e shatë jote, mbrohët mbrojtje për gjindë, të cilët në rrëthojnë edhe sërë përna bojnë problemet e lashin në për familje tona, që më smeta po, dhe thot, ato ty mbretësin, apo avretin të cilën dhe thot ti e ki. Për këtë asyje, pra nuk ka sen, shka të cilën e njës muslimani, pa bismillah. Donë me ra me fletë, bismillah, qohët për gjumit, bismillah, donë me hangër buk, bismillah, donë me mor abdes, bismillah, donë me fal, bismillah, donë me hip në kërë, bismillah, donë me vesh teshat, bismillah, donë me vesh kundrën, bismillah. Në emën të Allah Dhe thot, këtë punë, muslimani Duhët mi pas në emën të Allahut E inshallah Allahu dhul gjelal Nuk në largon për emën tina E sa janë, dhe thët, tilë të cilët me uzimin e vllau tonë Ademit, janë uzu edhe ta. Për ju të regoj një prej shembujve, kërë pa të nëzirë, dhe thët, Ademi, ilahin, respekti i prindit, e ko akon një vajqë të në Gjermani, për atinve që që i thëjnë kulerkave, a hipikave, a që ka i thëjnë, ka 5 vathë që ka i kanë në përvesh, a përtan, edhe një vathë e kanë të huna këtu, edhe flokët i kanë kështu për pjetë si satalita edhe shka vozitin kjera kabriolet a keni po qësje? Aja që i ka shumë marak mingue kojnë këta Ademit edhe kur del album i ri muzik s'ka edhe ketë qera tematika po me gjitha ta se s'ka muzik ashtë për Ademit po pengojna të parën herë e ngonë si muzik ditën herë e ngonë si zonë tretën herë e ngonë mo si tematik, shka po do me thonë
ki njerë këto shka ka nisë. E ku la nisë me ngu kështu si tematik, edhe shef që ku ka shumë me rëndësi, me respektu babën edhe nanën, shka banë, e pas ka pas nanën domë pleqve. Kjerët e drejtë e domë i pleqve. Thotë nanë, hajde, hip në kërë se jam të të qurë të shpija. Hajrola, ku shke sebe për ta mund shti menën, qëfar hoqë ku ka kona, qëfar haqia, qëfar... Njeri i mirë koha konë ki. Thotoj nonë, thot Adem Ramadoni kishton që du të me respektu babën edhe nonën. Thot shpenjofsha kushan qaj Adem, po isha Allah Zotë i erun. Pse? Pra të shpi se e ka morë një prej porosive dhe thot shka e ka përmenë vlau jonë dhe thot për respektin e babës e nonës, të cilat porosi pa dyshim që i kanë gjithë për fjallëve të Allahut dhe prej fjallëve të për Amiri sallallahu aleyhi vesellem, se Allahu dhu gjelal në Kur'an ka thonë, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu وبل والدين احسانا ka përcaktu Allahu dhul gjelal e ka bo farz që vesh Allahun me madhnu Allahu që madhnuhet adhurohet ndërsa mas madhnimit edhe adhurimit Allahu dhul gjelal me i bon respekt shumë kujna babës edhe nanës e tash Allahu që shte ka përshkrujten dhe thot në Kur'an respektin e prindve e po e të ton dhe thot Këtë respekt pasaj e thurin me fjalët e ndryshme të cilat dhe thot tregojnë për respektin edhe ata se qysh duhet na musil me prindrit e tanë. Edhe pse në kohën e fundi shpesher për ndëgjoj vëllezrit tanë të cilat janë në gurbet, kur vjen puna e pushimit, vend se me shku me vizitu babën e vetë dhe nanën e vetë, a i shkon Miami Beach. A keni ngu për Miami Beachin? S'keni ngu. Ha, hasht një çfarë plazhe mirë. Shumë në Amerika tje. Ajë qetërë të dja, unë përdu me shku në Hawaii. Ki qetërë jo, unë përdu me shku aji ku a bo tsunami. Të ato dreshnit atje. Ashtu që e harran babën e vete dhe nanën e vete, edhe pse dhe thët ka pak pushim, e në qatë pushimin vend se me shku me ishnosh zemrat e tenve, ajë shkon e shnosh epshin e vetë, Allahin arvit. E për atë rasyje, dhe thët du të mi pas për asysh këto. Këto regullat të cilat Allahu dhu gjilat në e ka thonë, të cilat regullat non stop dhe thët i knojna, edhe folit dhe thët për këto vlera, pse që sa ma tepër dhe thët me inderu dhe me i respektu. Për tregohet për historin e Ibn Abbasit radiallahu anhu, i cilja konën djali i migjës për nga merit sallallahu aleyhi wasallam. Edhe një dit për ditve, pas ka ardhë njoni të Ibn Abbasit me vetë për një problemi të veçka e pas ka pasën, pas ka bëhe dhe thot pendim të madhë, po puli, pa pëtën mas këti pendimit, qëfar vepre me bëhe diçka që Allahu dhe gjelal me afshin këtë gabim shka e ka bëhe. E i thot Ibn Abbasit, e këmë bëhe thot një gabim të madhë shumë në gjahilet lëk, që këmë dalë e këmë vrarë një vajzë, pa faj heq. Qysh, ash dashuru me një vajzë. Edhe normal ashtë mu dashuru, si cili ri dhe thot i ka men dikona, pëtën dashurohet me danikan. Ama nuk do me thonë se ti dashurohet se dhe qëtaj aje du të mu ka në jotja. Ose ti e donë e du të me dashtë edhe aje tije. Nuk do me thonë kjo punë. Po, ka regla ti. E ki shko një ali babës vetë, baba vetë nuk e epë. Kun nuk e epë, ki nuk mundët me paramendu që kjo gruje, apo kjo qikë, mu martu për danikan tjetër. Edhe shka shkon e mytë. E mytë pa faj. Ska ku një qëfar faj ajo, hiq. E pëtën, po qka? I ka hip këti namenja që kjo është mundu të më kone kur kujna qeter, ma si sa është e ime, asë e zda një kujna qeter heq. A më ma vonë, prandon islamin, bëhon të buri mirë, e kërëm te këtë kjo vepër, dhe thot po ka qef me pastru shpirtin e vetë. Shkojnë e vetë Ibn Abbasin. Ibn Abbasin shkaj thot, thot, a e ki nanën gjallë, jo thot në kadik. Po babën e ki gjallë, jo thot asë babën se kam gjallë. Ani thot, shko thot ban veprat mira, se veprat e mira i fshin veprat e këqia. Sa Allahu dhu gjilal në Kur'an për thot, innel hasenati ju dhib në sejjat. Pun të mira i fshin pun të këqia. Edhe dulki njeri, pite Ibn Abbasit radiallahu anhu, po kur dul, ki talebja Ibn Abbasit, i cili e ngoj këtë dialog, ki po shef pak ma largë. E pi thot, o Ibn Abbas, a ban me dvetë une që taj diçka? Thot po, pse thot e veta e ki nanën gjallë, edhe e veta a e ki babën gjallë, qka po thot Ibn Abbasi? Po thot vallahi, nuk di vepër matë madhe, mas adhurimi të Allahu dhul gjelal, ha? Vepër matë madhe, mas adhurimi të Allahu dhul gjelal, qka të mush me sevape, se sa ashtë respekti i prinderve.
apo mujni me marrë vesh këtë mu. Dhe thot, mas adhurimit të Allahu Xhela, nëse don mu mush me sevape, mi bo i tatë babës edhe nanës. E jo mi bo së kuraj, shka ka shku të pejgamberi, ka thonë çfarë haki kam unë ndaj babës tem, ose cila pasunia është e babës tem, cila është e imja. E ka thonë pejgamberi së tem, ente u e ma luke, ti edhe komplet pasunia jo të krejt, li e bikinit babës tanë. Ashtu që njerëju, babës edhe nanës nuk mundu të mi dalë haki shkur, edhe qaj shka e ka babën edhe nanën gjallë, këtë dertë madhe të gjenetit të sinë e ka qelë, Allahu dhul gjelal për ta, mos ta mshelë vetë vetit, po le ta lenë qelë. Teri kur të këtë erti, sa mos gjenë Allahu dhul gjelal një ditë me përcaktim, i cili përcaktim nuk të jetë e masë, të cilin përcaktim dhe ka përcaktua dhe neve, për na nuk e dinë asë sa këna më konë në si përfashin e tokës, edhe na një ditë këna medalë për këtujtë. Po, kjo derë nuk mshelët edhe kur, edhe mas vdekjes. Edhe mas vdekjes nuk mshelët, pëse se na për namazet tona, shkathojna, Rabbena gëfir li, masëne, wali, wali dheja. O Zotë falim mu, edhe babën, edhe nanën tem. Dhe thot, edhe mas vdekjes, apet dera, për mimush me sevape prindrit e tu, dhe thot, ashtë e qelë, sa që kur del dikush për para Allahu dhe gjilal, dhe thot, Allahu shko meri sevape të tua, thot, o Zotë i mora, po ishin ndosh, ka si ku mbo une, e janë i Zotë i mukesh me ta, i thot, janë, thot, pi sevapeve, që ka pasarsit e juv, i kanë mbo mas vdekjes tane. E njeri dhe thot mas veti dhe thot me lon e vlat të khajrit, ha, ose mu boj i khajrit, ashtë një nimet për shpirtin tanë, edhe për shpirtin e babës edhe nonës edhe babgjyshit edhe të këtjerti sa asë dhe thot sulialja jote, ishallah Allahu dhe gjelani në banë pi burave të mire të khajrit. Unë e kam një gjemati atje, ishallah Allahu dhe gjelani shëran, do shta shumica ju e njeni, Bajrami ka emin, Pelivana ka në atë vaktin e me i Patishkës. Shkova një dit në Kërqovë. Kur shkova në Kërqovë atje, i ka i tje, thati, unë i thash jam për shkumpët atje. A mëse njeve tha një bajram, po ve thash gjemathibil e kam thash të unë e falin. E, tha, ke më arme mu, ka me të dhonë një drejkë. Po hajro, dhe pëse një drejkë, tha, për hatër bajram. Pse e thash e bajram, i shfarë punë në ka bo, a kështë e thatë ka zëjë, a i bajram e akon për Ivan. E njerë tha, u zumë tha me një kusherinin tem. Tha, kur u zumë me atë kusherinin tem, tha e qinti në shpinë. Ha? Ka mi horki, ka tatë në shpinë, këta. E, ko pa të radit për Ivani, kur ta qetë në shpinë dikat, ma se një midon hygjim ka publika, dhe me ke, ver me ketë bërlok, se ki sa për serë këto. A ma thaj se boni qështë. Ta e qindi nga në shpinë, edhe mas në erëzoj ta, së për bebe, kada kada ta, që më sta më rojë. E këta përshema, e bon qaj që ka zemër të mirë, ama qaj që nuk i ka zemër të mirë, e gjumë në bërlok ati. Ashtu që edhe Peti Ivan kur daqë, e pëtër, halki ta shofi në marifetin e sjelin, e më shkurmi dhe të kushkysh në gjami, ha? E më shpepas këta hlak të mirë dhe ke sjelit mirë, na dhe të ditën gjumë, kur dormi pi gjamis, dhe nuk bo perishan. Për shka se e ke bon dhe kushkën ati, ama kur kush nuk do pëse më shtinë, ose pëse më vënove kundrat për mikri, ose po, se si dhe unë kërën e vetë edhe, unë dhe të me dalë, kadal, kadal. Ose për shemë në qabë e kushkën, 2 milion, 3 milion njerës ja këtë. Edhe se cili a pëtër më nuk me këshirat pullën me vete, hesapin e vetë, edhe pëse nuk mirën vesh me gjumë, për çka me zemra kuptohën njerën me qitë. Pse se Allahu dhe gjithar i ka mledhë ati njerëzit e mirë, me atë mirësi ka përcejtë. Ama kur ka që si u takminca, ja kur ka që si lojnë atjera, shpesher banë perishan, publika njëna me qetën, a mëtëre dhëtë me intervenu edhe policia dhe sem, pse se sjeli nuk kanë të mirë. Ashtu që këtë sjeli të bukur të mirë, të cilën të dhëtë e kemi pi dini të Allahu dhe gjithar, pi fjarën të Allahu dhe pi fjarën të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe nda dhe të dhëtë me unu, që këtë sjedi me apërcjerë vlasnive, kushive e tjerve, që dikujna në imet lakmi qena muslimatës.
Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke udhëtu e pas ka pa një karavan i cili akon u kthye në Mekë. I karavani që akon u kthye në Mekë i ka humbën udhës një derë. I mëshirës që e ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atë në Mekë, pjesëtarën karavanit i ka thonë, e, i ka derë, e ka humbën, që kanë zhenë. Edhe ka thonë atë qka, nëse mu nuk më besoni, që më ati me ju janë të orë të shambe, në filan vejnë, atë të ka po filan vejnë, në filan të mune, dhe po ashtë në shkë e kanë dojnë. Edhe në me nëzje kanë bëjtën, më këti të njerëtë, që ju këtimi, kër janë këti gjerë të vejnë, e këtër të bërë, janë që një të bërë, a, shkaj ka të me vitu na shumë, se këta në gjitë mode e të apetere, atë s'ka të bërë matë. A thonë, a më që ka hukë të një derë, po, shfarë vejnë në filan vejnë, po që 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 Allah të ka një një zonë, nuk të pasë të një mame. Kanë të shkujt i kujna, i më shrikë. Jo për i muslimatë, jo për i halojë, po për i më shrikë. Po banë të shkujt i halojë më interesantë se kjo. Qëka e përmeni të dhëtë edhe vimra e krishtet. Masi që mësosë një razje, u bo fletë kje, janë një që muslimatë me hezë për dola, thasë para se në dekë nga mesë në dola, në sëllë, një shkujt i vetëra. Kur nga një shkri këtëra, mretë një vetë mbaj. Për shka, që të një mretë po në muslimat, pasër një këtë shtetë një vetë po në muslimat. Një andër atë të vetëra që e paqu në të vatë, për nga mirë se në lova dhe se në vatë, për para vdekës, ashtë edhe një vetër që e paqu e mretë ujna romakëve. Heratë, heratë një akonën me sebi që të shonë në sotë. Edhe shonë në sotë, edhe dhe ashtë baza e krishterë. Ama ma shëri kur muslimat e kanë qëtiru dhe të mërë, janë të rejë kanë dorë të ndohë. Ama se kërë kanë dorë të ndohë, të rejë kërë të ndohë, kanë shkërë të rohë, kanë shkërë në Rusia në në ma. Bashë të ki qatë ma të mëlloja, janë shnafë, edhe janë Jordanë. Pse se i kësa të kajtë ama? Në shumë të rikë të që apë e Evropë, si sa, e për qëta krishterë janë në Evropë, janë në Evropë, janë në Evropë, janë në Evropë, e Musufjonë, tërë nga vatë e Musufjonë, a lasë nga patronisë islamë. Me Musufjonë e rëndër drektarë tjerë, që të takë që mrejtë nga shkjotinë. Vinë tëtë me gjithisin e heratë. Kur vinë me gjithisin e heratë, parën për të shkajnë para nështërë, të të ahimini ju për një njërë e që të të shkajnë, të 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 mrejtë, të të kohë këna një. E po mirë, ku që ka pjimëve, manga këtë njërë, qëtë e Musufjonë e këpunë, e dhe Musufjonë e ato këpishtë të amirë, qëtë Allah parecë. Të të dihë ujë të të përpohë. E hunë që të përpohë në diplomatë, ku dojnë me ditë, apo pojnë ki drejtë, asë po pojnë drejtë. Ato që e ti kush për masë. A e kemi bohë, ku të dikush e rrejnë, edhe dikush e ati të rrejnë, qëta, qëta banë ki? Ja banë në qëta dhe me që rrejnë, ka nukëtëm. Ki heratë dhe ako qa që i menëshëm, që ka dorësht me qitër e Musufjonë për bolla, ato qërë për masë, e që për të folë e këtë këshin ato që shpikojnë fosa. A shpikojnë fosa që ato menjë, ato ato të për një menjë. Do të dohë këtu me të vetë të punë, ama drejtën të dohë. Masële, ma që ato më slibane Musufjonë për dohë për dohë, më së më pasohën të mojë, që burin të rrenjë, edhe më shrikë të mojë, rrenjë në nëmi, do të më së më pasohën të mojë, për të për të për të për të për të për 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 nga mërë në islam, anë po, po, e ka vetë në qëfarë fisi ashtë, a ishte ka dole dhe, ka dole ashtë në fisi të parë. Amin. Mësë ka posën, bohën në nërë, jo se ka posën. Po të kush për fisi tina, mësë ka fitë këtë punë, ba më pola, jo s'ka fitë. Edhe shumë për këtë data të kjo. S'ka ditë, po shka në rajmë, ha? Ma në fund, këtë pozitiv për doni, shka për vetë, ka dole të shka. Mësë dhe shumë në pa e përdo që i ka dhe ka nështu këtë një slagësarë një ujë, a përdo e me e ka një përra, ka një e i këtu i ka shkonë qime, e në përdo e me ka dhuzi, e
dhe me këtë me omër Allah. Kur thotë ki qështu, në prezencë e Rabbit, akon patërimi ma i madhë i veshët e aksojës në bashkë. Thotë, ha, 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 i do të rapi, që ki patri, do të dohe, e di shumë mirë kur akon që e di, se une i kur pos qecat e veç të aksojës, edhe se cilët na krej mirë unë i mqeqa. Ama qatë da, kur këto që ki një rikitina, do të kundash me shku me qelet filan dhere, ishte frish dhere, shkova i tira usmanot me ndreqet, nuk mujtë të me ndreqet, po ka frish defekti ma dhese të sabat. Gjithon të pasë mëzu një gjumë, se dhera qemi, edhe me vendin ku preshë në sabat se shka kam dohë. Kur shkova të sabat i ku pasë të randa e një kafshës, ashtë ku një shkonë shkali, pasë ku një shkonë bagarë, një disë. Edhe një shkue e një shpivën, bashkë shati, ku i kanë dhirë dhe të nga mërë tjerë, a i valat e tindë. Që ta shka pjahoj një kuve, që nuk banë në përgjitat e muslimatë, në përgjitat e muslimatë po, po edhe të njimat e krishterë. E një njëri i qiti do të punu me fakte historike, i mjaftoj të fakte për me kuptu një sen. Qka që e sen? Se kjo ndodhi, dhe thot ka ndodhë me kam me urmë të Allah për qyre. Dhe Allah për një mjaftoj me thonë, kur për e kur, kur edhe fakte. Kre që do nga qka të shohë, të gjitha këto Allah për qyre, i ka po për të ashtë ditë, ditë me Allah për të ka kërë. Shka i shohëpja dhe shka nuk i shohëpja, shka kina me to, halo! Po ajo qka ma me nësi, pikete këtë një punëve, ashtë mesajë, ashtë porosinja. Qka ashtë mesajë dhe porosinja? Allahu Dhul Gjelal, deshti me tijë, Muhammedu sallallahu aleyhi wa sallam, me a po fatë një punë, direkt. Janë të punë qka shumë me nësi, nuk i duha, e qka, pa një sekat. A, ose, ja qënë një letër, ja. Po duhu në vetë një gjithë po, në të të sy, në po këtë pabër. E të mirë priveshë që shumë mirë që kjo punë. E qështu ka të ashtë Allah më gjithërë, me tirë me Andrejës e Allah më gjithërë, në të të sy, me a obligu punën e në namazin. Për atë sy e për namazin nuk ka një hajgarë. Po namazin ashtë një farë dhe një farë. Për këtë qështë që përtonë me Andrejës e Allah më gjithërë, në ditët kur dalë një të marë në për sëndin e parë, që ka nukon pyriti e rogi, kina, akuna e namazin. Qaj që ka me namazin, qaj lëtë mirë. Edhe me pun qera ka me taku mirë. Po qaj që ka me namazin, qaj lëtë, edhe me pun qera ka me qaku. E qaj që një donë, me gëzue, me reqetin e israsë dhe mirazin, që ka është? Namazin. Qaj që ka e falë namazin, e ka kuptu e misionit e israsë dhe mirazin. Ama qaj që ka namazin nuk e falë, duhet atina jo e shkina në vitë me mojë Islam Mirat, ditë për ditë me mojë, ditë për ditë, ditë për ditë, dhe e sa ta kuptëzë, se kjo punë ashtë registru për mi 7 kalë qienë. E që atërën kër ashtë registru kjo punë, duhet një farë dhe një veçatë një ako punë, se sa një kisera. Se përshënë në vabde, i ka bon farë dhe Allah më qëmë. Kër në arke punë sa 7 kalë qëmë, ma më t'ikoj në mojë, sa vabde përshënë, e Vishë e ki një ubejtë, që mund të të dojnë? Nuk vitë e masë kërtoj falje. Erë të përsa, sa që ka që, dhe o të masë, sa që ka që, dhe o të masë, dhe këtë e përsa o bon pensë. Kërë përën 5 vakte, Musa a.s. të shkër një dhe vakte, dhe vakte, apër vjenë mamë. Thonë mamë, apër vjenë mamë. Atërë e kërë një zonë. Për e qëjëve, dhe a pensë kini me falje, për e kini se Për këtë asë një tëra, se cilë të namazë të cilë me e falë një. Nja e falë të registrohet 10. 5 falë të registrohet 5 lejtë, që ashtë që të e ka u të një falë të një. E pastaj, shkojnë nuk e ku shumë, ku një shumë. Forca e tina, që më shka alë tamë, ka hapër me të kanë, ka falë 6 metë, ka 20 metë, 24 metë, 24 metë. Qaj shka e falë namazin gjami, 27 herë përcohet, forëtë e tina. Po qaj shka e falë, me që të aksa, 500 herë përcohet. Po qaj shka e falë, gjamit e përgjamit e përgjamit, 1000 herë përcohet. Po qaj shka e falë, e në qabe, 100 herë.
ajo që ka muslimani duhet me pas parasysh, mas parherë dhe thot në kokën e vete duhet me fiksu që mas me zonë gjumi dhe thot në sabah, por me ngrit para se me linde në djeli. Për shka? Për me përjetu dhe thot që atë mëngjes të sinë Allahu dhe Gjilal e ka përmen dhe i ka dhonë vlera të mdhaja shumë. Ashtu që nëse jeton vetë, duhet me mundu që me pas në një sahat, i qëli sahat dhe thot dhe ta zgjojnë nga gjumi, po nëse ashtë me dhe thot me dhe një shok apo me familje, një përkujtuhet një tjetëri që nëse më zhenë gjumi, qëmë dhe thot për sabah. E kur në momentin kur njeri dhe thot i del gjumi, dhe sa gjumi ashtë gjysë vdekje, duhet me falderu Allahu Dhul Gjelal, i qëli të rinjalli dhe të kthejnë jetë për sëri apet së kërë shka ishe, duke i thonë, elhamdullahi ledhi ahjana, ba'de ma e matena, wa i lejkin në shur, falderimi i takon Allahu Dhul Gjelal, i qëli në nxalli pasi që ishmi të vdekjur, nësa këthimi ashte Allahu Dhul Gjelal. Dhe pasi që ka knu dhe thot këtë dovë, punë e partës në dhe thot duhet me bo muslimani, ashtë me mor abdes. Që se abdesja është mbrojtja ma e mire muslimanit. Edhe abdesja është dhikri edhe mbrojtja, a vetën ma e mire për ta. E pas taj, pasi që të merë abdes, dhe thot mund me falderu Allahun Dhul Gjelal, me falderimit të lojlojshme, si ku që ka është dhe thot leximi i shahadetit, si ku që ka dhe thot leximi i kullu Allahit, si ku që ka dhe thot leximi i kullu dhe brabil felek, si ku që ka leximi i kullu dhe brabil nas, nërsa mbrojtja ma e mirë piketve këtinve është leximi i fjales sa Allahu Dhul Gjelal apo ajetit kursi, ku thot Allahu la ilaha illa hua al-hayyul qayyum, tek tetën në fund të ajetit. Pasi që një njeri i cili e lexon dhe thot në mëngjes këtë ajet Allahu Dhul Gjelal qënë dy melache speciale të cilat melache e ruin që atë njeri gjatë ditës, edhe ajë cili dhe thot këtë ajet e lexon dhe thot gjatë natës apo para se mëra me fletën, me dhikrin e akshamit Allahu i qënë dy melache dhe embrojnë ata gjatë fjetjes. E pas taj dhe thot prej dhikreve matë mira që ka është falja e sunetve të sabahut, e masën e masit të jep selam pregaditit dhe thot për mi falen fars të sabahut, e masi që ka fal dhe thot sabahun, atër dhe thot ban dhikre tjera, të sila dhe thot lidhen ato me zveti, dikush i qunë dhikri i mëngjesit, dikush i qunë dhe thot dhikri cili dhe thot përmendet pas namazit, sukur shka dhe thot fjale estakfirullah, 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 pastaj Allahumma ente selamu wa minke selam te barak te ja dhe l'jelali wa l'ikram, po pastaj fjala la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah, lahu l'mulku wa lahu l'hamdu, juhi wa jumit wa hu ala kulli shen kadir. Dua këtë lutje të cilat të gjithë na i lecojnë dhe thot pas namazëve tona, si do mos dhe thot këtë lutje ashtë mirë dhe thot në mëngjes me përsërit haj që ka mosi spaku bile një dhët herë, ndërsa qaj që ka ka mundësi dhe thot me i thonë 100 hera, janë është njeri dhe thot me i mlumëtër dhe me i mirë dhe thot qatë ditë. Pas taj dhe thot vinë dhe thot dhikret tjera, të cilat dhe thot djetarët i kanë shënu në për librat e lutjeve, suku që ka mbëroja e muslimanit në tërsi, dua këto të cilat dhe thot libë dhe thot njeri prej Allahu Dhul Gjelal që me i dhonë gjallëri dhe mos me mbështet në vetë vetin e vete, po me mbështet Allahu Dhul Gjelal, me ja hek për tatësin, me ja hek dhe thot dhe me lëkun, me bon për aty nëve shka është i dovishëm për familjen e vete edhe për rrethin ku jeton, me mbrojtë Allahu Dhul Gjelal prej të këqijave të cilat dhe thot i vinë nga ona e djathka e majta për mi apo nërfuni, me mbrojtë prej shejtanit, me mbrojtë dhe thot prej gjenve, me mbrojtë prej cytjeve, me mbrojtë dhe thot prej punve dhe veprave të këqija, dhe kështu më radhë dhe thot lutje këta të cilat i ka përmenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E ndërto dhe thot është edhe sejidul istighfari, në të cilin dhe thot përmendet se unë jam rob i Allahu Dhul Gjelal dhe kërkohet mbrojtje prej Allahu Dhul Gjelal me atë dua të madhe të cilin ai ka mësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ashtu që këto janë disa prej duave, lutjeve të cilat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka përdorë dhe i ka mësu e shokëve të vetë. Dërsa çaj i cili do thot në fillim të ditës pregaditë do thot me këto lutje dhe me këto mbrojtje do thot e ka vlerën të madhe, për të cilën vlerë do thot duhet secili prej neve do thot me u mundue që me arrit çat grad të cilën e ka arritën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam.
A e do Allahu na më falë? Pa dyshim a vëtën që Allahu dhul gjelal, qëtë njeri i cili falë dhe thot e donë, inshallah Allahu dhul gjelal në banë prej tinëve, ashtu që dhe thot për punën e namazit, e shohëmi në Kur'an, ashtu i përmend nga për shumë vende, për shka, për vleftën të cëmë dhe thot e ka namazit. Ndërsa janë disa obligime të cilat njëherë vesh përmendet në Kur'an. Edhe njëherë përmendet dhe beqat njëherë, të thot besimtarët e kanë kuptu seriosisht edhe e përnuj. Ndërsa namazit përmendet shpesh herë, për shka që për mjabo me dije besimtarëve që ashtë një qështje shumë me rëndësi, të cëmë dhe thot nuk duhet me lanë anash. Për këtë qështje, hadith e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam tregoi se puna e parë që kanë marrën llogari kur dalin përpara Allahut xhilal është puna e namazit. Ai i cili me namazin kalon mirë, edhe me tjerat do të kalon mirë. Po ai i cili me namazin thotë nuk kalon mirë, me tjerat do ta ketë do të falë më vështirë. Allahu subhanehu ve teala. Vëzërt të dashur, këto ditë lexojsha pak diçka për disa ndodhi të cilat kanë më ndodhë ditën e kiametit, e kisha dëshirë që këto gjona më nda me juve së bashku, duke e lutë Allahu dhul gjelal që atë ditë me na i lehtësue qëndrimin, pasi që Allahu dhul gjelal i ka premtue besimtarën dhe ka thonë fela khaufun alehim, wala hum jahzenun. Për to atë ditë nuk kam e pas frikë, pas që kanë më konën si kletaft, ja të brengost, inshallah Allahu dhul gjelal në banë pitin. Na shpesh herë, vlaznit tonë të afërmit e tonë, po i dërgojnë atë e vorët, edhe po bojnë atë dua për to, edhe mas i po bojnë atë dua, po këthehemi, a ma thu se qysh ashtë për to edhe për neve që shka më konë, nesër, kur të bohemi për rahmet. Thot për nga mirë sallallahu aleyhi ve sellem, stacioni i parë i ahiretit është vorri. Qaj i cili kalon vorë mirë, ta ne e ka halo ma letë ma mirë, po qaj i cili në vorë nuk kalon mirë, ta ne e ka halo ma ranë, isha Allah Allahu dhul gjelal në arumë. Koha atje o vezën, nuk është sukur kjo koha e jonë. Për këtë arsujë Allahu dhul gjelal i ka bo disa zbjegime me kohën, po pashtu edhe për nga mirë sallallahu aleyhi ve sellem në ka spjegu. Për këtë arsye ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njeri i parë i cili ka vdekë pa dyshim që është Habili, djali i Ademit alaihi salam, i cili avra pa faj. Edhe i njeri i fundit i cili ka më vdekë në këtë dunjo, pritjen në varr, tek terti me dalën mahsher, e kanë sa është koha e ikindis tek tertin kohën e akshamit. Qështu ashtë pritja, për krejt. E masanena, Allahu dhul gjelal, ka përcaktu një melache, të cilës melache ja ka dhonë surin, edhe ka mi thonë e qëta i frynë surë. Suri o vëzër, qenë ka, së kur shka ka arë me hadithet e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, së kur brini i kavit, po i madhë shumë, edhe një zotri shtu shumë, që kur ta njën që atë zonë, krejt që kanë në përvore, kanë muqu. Kanë me dalë dhe kanë me binë, së kur bima që shna ka spjegu për nga meri sallallahu aleyhi vësallam. Dveshtë, jo për deshtë, sulak. Se atë qefini që e kina pështela, akalë. Akalë me dhe trupi, e ka me të pitina vetëm se një piesë e vogël, për të cilën piesë të dojnë ulemat se ashtë në fund, bishtit kurrizorë. E cila dhe thot nuk prishit edhe nuk kalbët, e pisajna do të rinjallemi të gjithë. E kur dalim, dhe thot pivorëve tona, atëheret do të filojna me u të bu në mahsher. E cila tokë, nuk ka më konë që kjo tokë, në të cilë na pëhesna, po Allahu dhul gjelal ka me bon tokë ndryshe, që ashtu ka ardhë në spjegimet e Kur'anit. E masane, kur të mledhë mi krejtë, pita Ademi a.s. e te këtë taj njeri i fundit, e të mledhen insant, e të mledhen gjind, e të mledhen krejt, krijesat të cilat Allahu dhul gjelal i ka krijue, presmi për me dal Allahu dhul gjelal edhe me na morë në logari. Kjo ringjallje, edhe kjo dit, Allahu dhul gjelal e ka përmen Kur'an
ka thon 50,000 vjet asht. Edhe në këtë pritje, duke prit për me dalë Allahu Dhul Gjelal me na morë në logari, dikush do të bugulldiset njerëz të veta, e dikush do t'i ketë njerëz tërë të gjyksje, dikush pak ma pak, më varësish për veprave të cilat ata i kanë punu. Presin njerëzit, edhe atëherë shkojnë të Ademi a.s. Thojnë, o ti baba njerëzis, që shkollu të Zotin, apëton, bile le ta merë në pytje se më ulodhen për kësaj pritje. E nuk e pranon as Ademi, e nuk e pranon as një pejgamber i Allahu Dhul Gjelal, dhe këtë erdi sa ti vjen, radha Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem. Edhe thot pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, unë jam për këtë çështje. E Allahu Dhul Gjelal, do t'ja mëson, do falënderime, Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, me të cilat do t'a mandhon Allahu në atina i kofsh mi falë. E ndërto, kam i thonën, o Zot, i jonë, ti i cili e ke mërtu e vetë vetin tonë me shumë emna, të cilat emna disave jafë ke mësu për njerëzve, disave i ke zbrit që tapin tanë, e disa i ke lanë për madhinë tonë, për të lution e ty me që ato emna, që mi morë në pyjtje njerëzit. Allahu Dhul Gjelal do ta merë në konsiderat këtë lutjet Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem. Ki shefati madhi për Ameri sallallahu aleyhi ve sellem, o vlezen, nuk kanë veç për besimtarët, për ashtë edhe për jo besimtarët. Dhe thot edhe qafirat, edhe gjind, edhe mahlukat që kanë krejt, kanë mja pohe hajrin për Ameri sallallahu aleyhi ve sellem për këtë shefat. E pastaj, disa prej ulemave thojë se për Ameri sallallahu aleyhi ve sellem dhe gjyipën haudit. Haudi është do thot një burim i madh, i cili do thot ka tasa për me pije, sa janë yllëzit në qiell. E se cili do të pinë për dorës për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, ata të cilët kanë vdekë me iman të pastër, e kanë vdekën sunetin e për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem. E këtu do të afrohen edhe disa njerëz. Edhe do t'i thot për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, jo këtë në mësje puj, se nuk e di se këto qka kanë shpik, mas vdekjes tane, inshallah Allahu Dhul Gjelal nuk na ban pitenve. Pas kësaj na janë nisin me fluturu qitapet në përqiel. Edhe se cili qitap shkon të njeri i vet, për të cilat qitape kam ju thonë Allahu Dhul Gjelal i kreu kitabekum. Ledzoni se cili pra vrej pra të juaj. Femen uti e kitabehu bjemini. E që atina që ka të jipët, libri ka ona e djath. E aja është kur talis. Dhe sa që atina që ka të jipët, libri ka ona e shmajt, e aja ka punën keq. E disa nuk dojnë mi pranu librat e veta, e më shefin dorën ma shpinës. Fema men uti e kitabehu e dha, vara e dhahri. E që atina kujnë e jipët që tapi, ma shpinës. E aja ka punën keq. Që kja është dhe thëtë momenti, qka njerëzve ju vinë shpresat edhe disave ju hujpën shpresat. Pse më pedi se ka e ka e logarien e tina, inshallah Allahu Dhul Gjelal në i ban nasip që librat e tona më anë ka arna e djahtë. E masanena Allahu Dhul Gjelal do të arna se cilin për neve me ledzu qitapin e vetë. E dikush edhe pse e ka qitapin nuk ka qef me ledzu e ka qef me rrejnët Allahu Dhul Gjelal. E Allahu Dhul Gjelal për me tregu e drejtësien absolute, i thot ani pra, zgedhe ti ka për ki qef më konë për dëshimtar. E atëre, se të li beginisin që vetin me pas dëshimtar, ama që atë dit edhe vetin nuk të ban dobi, pse se atë dit kanë me folin gjymëtyrët e tona, durët edhe kamët e tona, ku i kina kalu, dhe thot kohën tonë, inshallah, Allahu Dhul Gjelal na i letëson. Masit bëho, dhe thot ki letëzim, edhe të bëhet një drejtësi absolute, do të vënohën veprat tona në kantar, që se cilit më jëllon drejtësia e vete, të cilë nuk ka mujtë me morën këtë dunjon, e do të amërë në ditën, për të cilën gjdo ditë e lexojna namaz, dhe thojna, ma liki jo mi din, sundimtari ditës e gjikimit, që atë ditë do të thot edhe hajvanat që kanë konën pa brina, do të amorin hakin e hajvanatve që kanë pas brina e që kanë vra. E masi ta morin që atë hap, Allahu Dhul Gjelal kam ju thonë hajvanat, e që ta ju banu dhej. E atëherë qafirat
kanë me thonë, ja lejteni i kun të turaba, ah, sikur edhe unë e tisha konë, sikur ki hajvone tisha bonë dhe, pëse se e di se shka atë e prit, hala maran, e masit mirët kjo drejtësi, Allahu Dhul Gjelal, e zbrit një ersi, të madhe shumë, edhe ju thotë të gjithve hezni, edhe besimtarve dhe ju pa besimtarve, qafirave, e njerin tera mundet me hecë, nuk mundet me hecë, e qaj i cili ka pas abdes, e atina Allahu Dhul Gjelal, ja ban që krija e tina me ndryqu, durët e tina me ndryqu, kamët e tina me ndryqu, e ndryqimi këtu ashtë loj loj, së kur këtë dunjo, njësja liqë 5 vatë, një 10, një 20, një 100, një 1000, një 10.000 vatë, nuk ka ndryqimi këtë njësoj, e masën e me qatë ndryqim, shkojna mas për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, e për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, të gjithë besimtarët i bjenë, për para urës së siratit, e i pari shka ka me ka përci, ashtë për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, pastaj, ata të cilët janë ma afer për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, me shpejtësi, ma ramense, sa qele më qelë syd, e ka përcen dikush, ama dikush, shko në zhagë, në të atë urë, e qashtu zhagë të shku, vinë dhe thotë, grepat për gjehenemit, e kata morin, erdojnë gjehenem, isha Allahu Dhul Gjelal në arumë, ndërsa qaj i cili nuk ka dritë, ajë dhe thotë nuk e shef asurën, e drejtë e shkonë gjehenem, të cilët janë qafirat edhe munafikt, isha Allahu Dhul Gjelal në arumë. Masi ta ka përcejnë a këta, oldezën, atëherë, vina para dyrve të gjenetit, edhe presmi për muqil dera e gjenetit, e cila derë e gjenetit a shumë e madhe, në të cilin hymja është kodra e Uhudit, por nuk hinë kërkush për neve në gjenet, të këtëti sa Allahu Dhul Gjelal, për besimtarve mos të hekë u rejtin edhe gjëlozin, shka e kanë pasën njëni me tjetës. A e kini pa, shpesher dikush kërë në notë, me dani kanë, thot me këta asë në gjenet nuk du me hi. Qasë shka e shumë e u rejt, e qëtë u rejti e shka e ka pasë për këtë dunjo, shka ka thonë me këta asë në gjenet nuk du me hi, Allahu Dhul Gjelal, ja hekë u rejtin për zemrave, që kur të hi në gjenet, mësë me pasë të fjallë tjetër përveç se illa kilen, selamen, selama. Përveç se mi dhonë selam një një tjetët, isha Allahu Dhul Gjelal në e banë nasip. Për këtë qështje pra, ka hadithe tjera shumë, këto ditë dëvështira, disa kanë më konë nën hijën e arshit të Allahu Dhul Gjelal, ata të cilët janë konë të drejtë, edhe ata të cilët zemrat e të nëja konë të lidhëta me gjamit, edhe shumë grupe tjera të cilat Allahu Dhul Gjelal i ka përmenë. Për këtë qështje pra, kina alë këtë dunja për më u bo së provë, edhe me bo veprat mira, që qa ditë kur dalim për para Allahu Dhul Gjelal, në përmjet veprave tona të cilat i këna pas, me pasën dritë, edhe me pasë qëtësi, edhe me pasë rahati, e mos me pasë frikë, e me shpresue të shpërblimi Allahu Dhul Gjelal, isha Allahu Dhul Gjelal në e ban nasip. E kapitinve të cilat Allahu Dhul Gjelal në përdostacione nuk i fut heqë, për atë rastu e se i ka mëshiru Allahu Dhul Gjelal me mëshiren e tina absolute e 70.000 piometit Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem do të hinë gjenet pa logari, insha Allahu Dhul Gjelal në banë prejtemi. Vlezën të dashër, për këtë rastu e se shumë bashkë më rëndësi, kjo temë, Allahu Dhul Gjelal në i ka bohe që gjdo herë kur të falemi, 5 herë në ditë me përmenë se sundimtari është atë ditë Allahu atina i kosh mi falë, i cili është sundimtar i ditës së gjikimit. Qaj i cili ka punë të mirë me Allahu Dhul Gjelal, në dunja do t'i ketë mirë në ahiret, ndërsa qaj i cili ka harrua krijuesin e vetë, edhe s'jumteket me përmen, as ditën, as natën, do t'a harron Allahu Dhul Gjelal, pasi që Allahu po thotë, wa men a'rada an dhikri, fe inne lehu me ishetën danka, wa nahshuruhu jaume l'kiameti a'ma, qaj i cili ka harrua Allahu Dhul Gjelal, këtë dunjo do të këtë jetën e vështirë, e pasaj Allahu Dhul Gjelal do të arinjallë qërë, në ditën kër dalim për para madhënisa Allahu Dhul Gjelal, a qatë ditë, jo që syni është mëransi, po është mëransi edhe drita e jote të cilën dritë, njerë ju e absorbon në shpirtin e tina me veprat e mira, insha Allahu Dhul Gjelal në banë për atinve shka bojnë a veprat mira, a pa dyshim që pi veprave matë mira në ditën e gjuma, ashtë kitubim i juvi, që e keni bo këtu në gjami, insha Allah, Allahu Dhul Gjelal ju e për drit, edhe Allahu Dhul Gjelal në mbron të gjithve pizjarë min gjehenemi.
është momenti kur ta shohim Allahun ton. Po thot Allahu dhul gjilal në Kur'an, wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Qa dit kur Allahu dhul gjilal ti ndryqon ftyrat tona dhe të shohim në Allahun ton apo në Zotin ton, inshallah Allahu dhul gjilal në iban nasib. Për këtë arsye, disa për shokëve për Amerit sallallahu aleyhi ve sellem, kër e ka folë këtë muhabet, e kanë vetë për Amerit, a kena me pa Zotina? Se në këtë dunjohë, po kena qefna me pa Zotin, po së në shofna. Për këtë arsye, Musa aleyhi sellem, kër ka lipi Allahu dhul gjilal me pa, për ashkit, për dashninës që ka pa, i ka thonë, nuk mundesh me pa. Po ka thonë, këshire qatë kodrën, nëse ajo kodra më banë muë, kur t'ja shfaqën e nurin tem, atëherë mund është i me më pa. Edhe Allahu dhul gjelal shfaqët me nurin e vetë ndaj kodrës turi sina, e cila konë me maje. Edhe kur e shek kodra nurin Allahut, rënohët, edhe bëhet rafshnalt. Bëhet rafshnalt e Musës i bjetë fikt. E kur i bjetë Musës të fikt e i delë të fikti, kërkon fali për Allahu dhul gjilal, pse ka lip një sen, shka nuk mundet dhe thot me bajt, pse se sytë e tonë këtë dunjo nuk mund me bajt nurin e Allahu të atin e kosh mi fali. E inshallah Allahu dhul gjilal në ndryqon ftyrat, edhe në ep qatë forcë që me mujt me pa nurin e Allahu dhul gjilal. E ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, kër e kanë parashtru këtë pytje, ka thonë, a dyshoni ju në pamjen e hanës kur ashtë 15? Ka thonë, jo, i dashmi Zotë. E ka thonë, që shtu kini me pa Allahun e juj, si kur shka shifët hana 15, në të cilën pamje, kur kush nuk ngushtohet që për me pa. Qka dhe me thonë, nuk ngushtohet? Sa do njerëzi shka e shofin hanën, a shkojnë, hikbe pak ta shofune, hikbe pak ta shofune, ja. Po se cili mundet me pa, pa ngushtu hiq. Pse? Se hana është në qien, edhe toka është e madhe shumë, edhe se cili, pise cilit ven, e shef dhe thët hana. E isha Allah, Allahu dhul gjilal, na i ban nasip. Me pa Allahun ton, sikur shka e shofmi hanën 15. Cila është ndalesa ma e madhe, shka dikujna mundit mi u bon, e ndalume. A e ke parë në këtë dunjo, donë për shemë me hi me mor lejen, s'ta japin. Vjen shumë keqë. Donë me hi me kryda një profesion, su në mërin. Donë me bleda një sen, s'ki pare. Donë, a e din, do thotë, këtë të janë ndalesa. Po këtë janë ndalesa shumë të vogla. Ndalesa ma e madhe, qka ashtë, qaj shka nuk mundit me pa e kryusin e vetë. Allahu dhul gjilal, për qafirat, apo për zullum qart, apo për ata të cilët nuk kanë iman, shka ka thonë, kella innehum, arrabihim jau me idhille mahgjubun. Jo, jo. Dhe thot, atë dit, ata nuk kanë me mujtën me pa Zotin e vetë. Këto kush janë? Dhe thot, janë ata të cilët nuk e kanë njoftë Allahu dhul gjilal në këtë dunjo, asë në dunjo, dhe thot, nuk kanë merita për me pa Allahun, inshallah Allahu dhul gjilal nuk në banë pitinë. Qysha kjo, hana ashtë 15, ama ka arda një re edhe e kam lu, amë në shë, së në shë, ama i qitë shka nuk ka re atje, dhe thot e shëf hanën 15. Qyshtu ashtë besimi, o vlezen, qa i shka ka dyshim në Allahun e vetë i ka rejtë, edhe së në shë hanën, edhe pse hana ashtë 15, ama qa i shka nuk ka dyshim këtë punë, e shëf hanën, si kur natën kër nuk ka mi e glahic, edhe ashtë hana 15. Qetra qka ashtë? A i keni pati hanën e shef, apo nëse ashtë dikush për rreth teje, ftyra i ban drit. A ka i drit të ftyra vete? Jo, nuk ka. Për i ku e merë qa dritin, e merë pi hanës. Dhe thot hana e reflekton, edhe tia shef ftyrën natën pi reflektit hanës. Qështu kanë mukanën besimtartë kur t'hinë gjenet,
shkojnë në për shtëpijat e veta, edhe kur shkojnë në për shtëpijat e veta, gratë e veta. Thot, ku i një kanë, shka kokës një zbukuru që ka shumë, thot, e pop Allahun. Edhe ajo drita, nuri, shka në karana për ftyra tona, na i ka zbukuru halama shumë ftyra. Inshallah, Allahu dhul gjelal, na i zbukuron halama tepër, dhe thot ftyrat kur ta shofmi Allahun ton, e cili ashtë një meti ma i madhë, të cilin dhe thot mundët me përjetu e besimtari, inshallah, Allahu dhul gjelal, na i ban nasib. Vlezen, janë do punë, të cila dhe thot na duhet mi punu që për me arrit këtë knasi. Thot Allahu dhul gjelal, lilledhine ahsenu, el husna wa zjade. Për ata të cilët kanë bon vepra të mira, për to dhe thot ka me pas mirësi, po ka me pasit qka? Edhe shtes. Mirësia qka ashtë? Me hinë gjenet. Ndërsa shtesa qka ashtë? Pamja e Allahu dhul gjelal. Qështu dhe thot, po e komentojnë këtë ajet, komentatusit matë mirë, dhe thot Korani. E pastaj, djetartë islam, janë mundu me i kontrolu fjallët e Allahut edhe fjallët e pejgamberit, sallallahu aleyhi wasallem. Edhe e kanë gjetën, se pejgamberit sallallahu aleyhi wasallem ka thonë, do të shifni Zotin e juj, si kur shka shifët hana pes meqe, natën kër nuk ka mjegla, por duni mi andihmu vetit me faljen e dy namazeve. Aja është namazi i sabahi edhe namazi i ikindis. Qështu është hadithi për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, se qaj i cili ka qef me përjetu këtë gzim edhe këtë knatësi edhe këtë nimet, e cila knatësi edhe cili gzim është dhe thotë ma i madhi për besimtarin, duhet me nejtë hazër namazit sabahit edhe duhet me nejtë hazër namazit të ikindis, qështu ka orë me hadithet për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem. Qetra qka ashtë, për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem e ka përmen që ata njerës të cilët shkojnë heret në gjami në ditën e gjuma. Qaj i cilët të thot i lenket, punë të dunjojës, merë abdes drejtojt gjami heret në ditën e gjuma. Vetë që ndrimi në gjami, halau para se me thirën e zoni i gjumas, ashtë i badet në veti, me të cilën i badet ashtë i knasht Allahu, ati në i kosh mi farë. Dhe thot, ki që ndrim në gjami, vlezen, halau para se me thirën e zoni, ashtë prej i badeteve, qka Allahu dhul gjelal e knasht, e kur knasht Allahu dhul gjelal, ja mundëson dikujna që me pahe Allahun, inshallah Allahu dhul gjelal në i ban nasib. Për këtë arsye çaji i cili vjen herët në xhami e ka sevapin sikur se e ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sikur me therr një kurban të madh deve. Masanena i dyti sikur me therr një kurban lop, masanena i treti sikur me therr një kurban dash. Masanena shkon duke u zvogëlu sevapi, ai mram ti shkahen kur janis muezini me thirr ezanin e ka sevapin sa nivoe me pasdhon sadaka. E për këta syje shkumja në gjami heret ashtë prej veprave me të cilën knasët Allahu ati në i kosh mi falë. E treta që ashtë, ashtë lutja. Nja prej lutjeve të pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem që e ka bojë, ka thonë wa es eluke ledhët i nadhar ila wajhike wa shuka ila likaif. O Allah, unë e ty po të luti me u knaq me pamjen tane edhe me takimin ta. Kush ka bon dua pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Prej lutjeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është që ka bon dua me pa Allahun edhe me u takue do thot me Allahun fi ghairi darrain mudirratin wala fitnatin mudhillatin. Duke mos përjetu asni dam, po asni fitne. Pse? Se disave kur ju vihet dami edhe ban sabër, me qatë sabër gëzohet Allahu dhul gjelal. E disave kur ti vjen fitnja edhe largohet pi asaj fitne, gëzohet Allahu atina i kosh mi falë. E pejgamberi po lip me zatet Allahu dhul gjelal, pa ju bo dam edhe pa ju bo fitne, ha? Pa ushtin sprov, që kjo është e knatësia ma e madhe. Sigur shka kalzum që 70 mijë veta kanë me hinje në gjenet, pa i borë në pyti hiq Allahu atina i kosh mi falë.
E çështu ka li për Ameri sallallahu aleyhi ve sellem, isha Allah Allahu dhul gjilal në ban për atin me shka bojna dua për me takue edhe me pa Allahun ton për me përjetu knatësien matë madhe të cilën të thot mundet me përjetu e besimtari. Për këtë arsye, për thot Allahu dhul gjilal, femen kane jergju lika e rabbihi, qaj i cili shpreson me zatet Allahin e vetë, fel jamel amelen saliha, let ban vepra të mira, e pi veprave të mira ma e madhja qka ashtë, wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada, qe Allahu vet mos me i bën shok. Do thot kjo është kulmi i veprave të mira. Çka? Allahu ton shok mos me i bën, inshallah Allahu dhul jilal na ban piatin veç ka e besojnë Allahun edhe nuk i bëjnë shok e për hatët besimit inshallah Allahu dhul jilal na shfaqet edhe e shohmi do thot at bukuri edhe mushemi edhe na menurin e Allahut atin e koshmi fal. Lezen lus Allahu dhul gjelal me na i fal gabimet, se nuk ka njërë pa gabime. Me na bon prej atyrve që ka i qojna në vend farzët a Allahu dhul gjelal, sa kina mundësi. E me na bon prej atyrve që ka largohemi prej harameve të Allahu dhul gjelal, a haramet e Zotit janë të pakta. E me na bon prej atyrve që ka largohemi edhe prej mekruheve, pisejnëve që ka nuk janë pëlqyshme, dhe me na bon Allahu dhul gjelal prej atyrve me të cilin aja është razi. Është ajo meselja e moçme, provokative, të cilën ja kanë parashtruar xhallarëve të moçëm, i ka thonë a ban me hongër buk në WC. E mazeni hoxha është përgjigj, ka thonë apo thon, që nuk kanë tani ndales, po i ban dyshim njerëzit se nuk e din ata se çka e të hongti, e të hong buk apo tani se tjetër. Vëllezër, mos kujtoni që pejgamberi alayhis salam dhe familja e tij as kanë pas probleme. Jo, edhe ato kanë pas probleme, sikur na shka i kena na sot. Bile tregohet në sahihun e Buhariut, se një dit, qika e pejgamberit a.s. Fatimia, pas ka shkuet e pejgamberi a.s. për mjë anku, se sën pi ban pun të shpijës, kalabalëk, se jeta tërë nuk ka konë së kërësot, ha? Se i kena në e me rahmet shpilti i post, mi pas post na fshisat me struj, edhe machinat shka i lanë en, edhe shka i lanë teshat, po si shaplakur, ha? Se sot do të t'i kena ketë na këtë saltanata, ama, për sëri dhe thot për plakmi. E asaj nga që shtuja markemenja që mi pas pas këto si shap plakur. E Fatimia për shkon të pengameri a.s. mi thonë pengamerit hajtë lutë Alijin dhe ta merë një rob, ose da një rob nesh me animue pun të shpijes. Ama kur shkon, nuk qilon pengameri sallallahu a.s. ati edhe ban dert me kam e Aishën radiallahu anha. Edhe kur e ban dert me Aishën radiallahu anha, vjen pejgamberi alislam, kur vjen pejgamberi alislam, thot çështu ke Fatimia e kishte di dert. Çfarë derti e kishte çështu? Ani thot se shkoi rregulloj. Shkon pejgamberi alislam, ma kur shkon më vonë. Hemë në ato kanë him në shtrat, më ra me flet. Edhe hin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam te Ali radiallahu anhu, edhe te bija e vet, te Fatimia. Edhe i thot, mora vesh që kishe qef me pas da një robnesh, me t'i një muë pun të shpijës. Ka thonë, apo ki qef me t'kallëzhu e dishka, shka është ma e mirë se sa me pas të robnesh të shpija, ha, be babë, tha kallëzho, tha, kur t'bini me ra me flet, ha, kini ra, bo, që taj me ra me flet, apo bini herë nuk zedë gjumi, thuni ka 33 herë, subhanallah, thuni ka 33 herë, elhamdulillah, thuni ka 34 her Allahu Ekber. Qëto lafe janë matë mira edhe ju ndihmojnë ma shumë se sa me pasën një rob nesh apo një rob të shpija. Allahu Ekber. Dhezën, të përmendja Allahu Dhul Gjilal është bereqeti, është forca edhe është ajo që ka ju banë më konë të lumëtë. Se do njerëzin dë njohë shka na pishofni,
të na thojnë veç thiti mungojnë, pa ato edhe thiti kanë, ama nuk janë të lumtur. Në mendimet e tyre kanë çishmi bon, zullom edhe sherr dunjojës, edhe zemrat e tyre kur nuk knaqen, ftyrat e tyre janë nxime. Ata do thotë nuk ju pranohen lutjet. Pse? Se nuk e kanë çet diamant çka na e kemi. La ilaha illa Allah. Unë lutem Allahu Gjul Gjilal që të gjithë neve me na i bën nasib që sonin me pas me fjalën la ilaha illa Allah. Çaj i cili vdes me këtë fjalë, përfundimin e ka në xhenet inshallah Allahu Gjul Gjilal na ban prej xhenetlive. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thonë një sahabës vet kur e ka lutur për mohonën kohëshim e ta në xhenet, ka thonë ndihmoma. Ha, ndihmoma duke e pasur në gjuhën tonë të lakt me përmendjen e Allahut aty në kohë shpifar. Për këtë arsye Allahu Gjul Gjilal e ka thonë një ajet inshallah Allahu Gjul Gjilal na ban pitinde. Wa dhakirin Allah kethira. Që ato shka e përmendin Allahun Dhul Gjilal shumë. Wa dhakirat. Edhe që ato gra shka e përmendin Allahun Dhul Gjilal shumë. E adda Allahu lehu magfiraten wa ejren adhima. Allahu Dhul Gjilal për to ka pregadit falje. Edhe ka pregaditën shpërblime të mdhaj. Lezëm. Hala ka në mesin tonë musliman edhe muslimane të cilat e përmendi shpesh Allahu Dhul Gjilal. Ashtu që me këtë mund ma të cimë dhe thët e ka bo, du mi a thonë njëherë doktorit publikisht se para disa viteve ishim në një konferencë në Istanbul, edhe atëherë pat njës punimin e këtinve librave të cilat sot për i shifni ju, pa thonë që shme gjithë kohë. E për ata syja është interesant një hadithi për nga mirë sallallahu aleyhi vësallam që doktorit po kesh, a gjëben një adri l'mu'min, është për muqudit me punën e besimtarit, fe ejnë në emrehu, kulluhu khajrë. Këto shka e dinë arabishtën, mësë të më përrigjojnë. Mëllaj krejmi po kesh, dhe me këtë këmë nga bu dikun, është për muqudit me punën e besimtarit. Këtë punë e tina është khajrë. Qka është khajrë? Po hajra konë edhe kjo e burgosme, se mësme pas burgos, pala kishin dalë qeshtë të libra. E kështu, i kanë dhonë kohë të lirë, pak ma të e për edhe njerë i falëndëroj. Të thotë qeverinë e Kosovës, edhe... Ata burat më lajtë të cilët i kanë dhonë kohë dhonë tonë, që me qitë në dritë këto libra të cilat i kena për para neve. Falëndëret edhe njerë të gjithve, Zotë ju shpërblefë, të salamu alaikum, rahmetullahi, barakatuh. Faleminderit Hoxh Ferit, ju faleminderit shumë për sqarimet e shkëlqyeshme. E kam një porosi nga masa për Hoxhën e nderuar Ferit Selimin. Unë jetoj në një vend me të vërtet demokratik, jo vetëm letër, por edhe në vepër. Dhe atje masa vendoset çka më bë. Masa më ka dhënë një porosi në lidhje me atë se e përshëndetet dhe falendëruat qeverinë e Kosovës në lidhje me doktorin, kështu që në mesin tonë kemi një pas kanal. E kemi një deputet nga Republika e Maqedonisë, porosia është ai me përcjell mesazhin tek Republika, tek qeveria maqedonase, që do të shtavë juve dikur, që ju japin mundësinë me shkruaj libra pak më shumë. Kjo është porosia. Faleminderit. Një pyetje. To ikë masive tash në bodër nga Kosova. Nga vllaznit ton. A mund të jetë për shembull një ndonjë shkak? A mund të jetë për shembull në ndaj dënim për Allah Azrojel pse për shembull të përdoset xhallarët ose muslimanët e pafajshëm ose si mund ta rekomandoni ju? Ja, unë nuk isha thonë apëton që Allahu Dhul Gjilal e dënon poplin tonë, që na jena një popl i zgjeth, i dalum, sidomos në Balkan edhe në Evropë. Po, të na thojnë një fjallë tjetër, që një keq e bjen ukin ku? Në Torisht. A e përdo një qështë? Po du këta me argumentu me fakte. Na shqiptarët me dëvërtet në Evropë jemi shumë. 200.000 ishin veç në Zvicër. Dhe të 200.000 shqiptarë, dhe të veç në Zvicër. Sa i vjen ajo? Dhe të 1/10 e kosovarëve. A që shënë ajo? 1/10. Dhe sa më konë 1/10 me një vend, sërpë nuk janë 1/10 e Kosovës. Dhe të të nështë 1/100 edhe i kanë drejta, të ketë komplet në. Ndërsa për para neve, halodhë më numër matë madhë, matë shumët, kush janë? Turqit. A që shënë? Dhe thotë, turqit janë halo ma shumë se na, dhe thotë.
Halo ma shumë se turqit, në Evropë kush janë? Marokant. A qështu? Ando shtë amës jam gabimisht. E ta është ka një sen. Që 13 vjetë nukët përbohët, që ka e ka morë dhe thëtë sundimin, ta i Erdoganin në Turki. Edhe mrena 13 viteve që e ka morë dhe thëtë sundimin në Turki, ka arritën me ngritën ekonomien e shtetit vetë. Leje që me ngritë, mi pagu borqët krejtë bankës botërore, plus bankës botërore me i dhonë borqë. Dhe thëtë që ta i Turkia, bankës botërore dhe thëtë i ka dhonë përmi 5 miliardë, se si marrë vesh parët, apë tonë sifra, si ka përcen përmi 3 sifra, mos si marrë vesh. Po që shpinia, apë tonë lajmet, dhe thëtë parët mloja, dhe thëtë bankës botërore i ka dhonë shteti i Turkijës. E tash, në kohën e fundit, me të madhe, torqit, që ka janë na për Evropë, i kanë thonë Evropës falenderit, shka na keni majt, na keni rujt, na keni këshirë të rritash, ama tash po këthejme të shpia se në shpia kina kushtet halamat mira. E cili njerë i menqëm, cili njerë i menqëm, i len fmit, e len grujen, e len babën, e len nanën të shpia, për mi morën dyrët e gurbetit, me men krije. A e bandë një kush? Nuk e bandë. Po kush e bandë? Qaj i cili s'ka buk me hongër, edhe e bandë qaj i cili s'ka punë, edhe e banë qaj cili, thot po une, që i bona 40 vjetë, halo kulm nuk bona, bilet takshirit dalë të aprovoj fatin edhe në që që kanë provue vlaznit e mi, edhe masen nisët udhës gurbetit. Neve që kanë nevojitet, neve në naivë nevojitet një pari, e cila pari dhe thot, ashtë largë krimit, në nevojitet një pari e cila ashtë largë rishvetit, në nevojitet një pari e cila din me imbrojt gjakin e Adem Jasharit, edhe të vllaznive të vete dhe familjes vete. Një pari e cila dhe thot nuk e shet interesin e Kosovës. Së kur shka po në dëgjojna dhe thot projektet moja të cila dhe thot po zhvillohen, firma e ka morë për shemë 100 milion, thojna prej shtetit, dërsa qaj shka e realizon për 10 milion. E 90 milion ku shkojnë? Shkojnë na për gjepat e njerëzive. Dhe thot atë janë pare të moja shumë, të cilat pare me konë si ndohën populatës Kosovës, apo investohen të thot për projektet Kosovës, nuk ka nevoj kur kush me shlu Kosovën, po ne në vendin e vetë. Edhe ne, dhe thot, duhet njëherë për gjithmonë me u menqmu, që kur të vinë, dhe thot, puna e zgjedhjeve, mos me i votue me sy mshelë, po me i votu burat e mirë, burat e cilët janë dëshmu, dhe thot, me shkollë, e me besnikëri, e me trimëri, edhe me bujari, e që ato milion, ata me na udhëheqë. E nëse na udhëheqin burat mirë, na vallahi apo don kemi çish më thon të mira materiale hala më tepër se Austria. Se Austria ka kodra dhe na kena kodra. Po bile na kena fush pak më shumë se sa Austria. A çështo? Te na mujt më rrit viçat, hala më mirë se s'ka rritën këtu në Holland për shembull. Te na për shembull bëhet buka, hala më mirë s'ka mundet më bëhet për shembull thojna në Gjermani. Me hongër patligjan tonin është shumë më i shisht se patligjani që ka është për shembull në Zvicër. A mos përgaboj, a keni hongër patligjan të nadhe këtu. Kretat janë më të shishtë. Për shka se na jemi pak më në midis dunjojës. Dhe thot, na jemi pak më në midis dunjojës. Thjesht, a mërvesh, na nevojitën njerëzit menqëm, të cilët dhe thot kanë medit me rujt poplin edhe me hecen shtetin për para. Nëse doni, për ju bi disa shembuj. Se na hoxëllartë, nejna me njerëzit edhe shofmi dhe thot shembuj të lojlojshëm. E kam unë një kushëri temin, edhe atina ju kishtem teken me dalën në Itali. Pse ketë kanë dalë në Itali, edhe ajë dhëtë me dalë në Itali. Edhe dule e rifin në Itali, kur dule në Itali, qëtaj, shka me punu, shqiptarët në Itali, dy sene i punojnë. Ja e presin malin, ha? Dhe thotë ja e presin malin, ja dhe thotë ndërtojnë shpia. Se na i pët neve me logarita për tonë financat, se ato veti logaritin financat për tonë, ose dhe thot punë projektet matë mloja dhe thot të cilat i kanë. Kjerif i shpia me nresht nuk din, drume pre nuk din. Valoj për kushëri për na vjen keq, ama a din ti plehin me heken, po valoj plehin di me heka për tonë, se ja ka nërë një fëtur ka për tonë e qëtaj dhëtë me hek plehin, ama nuk ka vica gje, ha? Dhe thot ka si me vesh, nuk po du me i përmenë, se nuk përdu të thotë dikujna mi thonë pëse a i ka halal me hongë, apo se ka halal me hongër, edhe rifi punon ati sa, punon ati një 2 muj,
teresa i ban paret me blen një bilet. I ban paret, i blen biletën edhe kthehet te mas. Kur kthehet te mas, sa i pastrojnë e plehin e italianve, pe pastroj plehin tem. Del në katun, edhe e livron një hektar. Jo ma shumë, një hektar. Edhe të qaj hektari do thot e mjell me kompira. Për një hektar do thot që ka mjell kompira, ka fitu qatë vjetë 10.000 euro. E cili pi gurbeqarve, do thot, sot i qanë 10.000 euro atë shpia. Ha? Shumë pak janë. Unë e sa pishofa, për këtonë, kohën e fundit, 10.000 euro do thot minda anash mi qutë shpia, shumë pak gurbeqar janë. Edhe të shpia, edhe me pare, edhe shef të ara vetë. 200 vjetë, edhe arën, edhe i rriti një 40 vjeta. Qëtaj më veç anë të shku të rritë projektin. Përshka se e rifje ka pose me punue, edhe të shpia dhe thot ka pare. E qaj i cili punon, edhe në Kosovë dhe thot mundu të bukon produktiv. Ama nëse ne në veç kamën për mikom, edhe prit me të shqyti vlavjot, shka të qonë ka 100 frank ose 200 euro dhe thot për Evropës, skapja ti burit kur gjo. E joni ashtë me punu, ha? Pse se edhe në gjenet nuk mundu shme hi pa punë. Nëse dikush menon që ka me hinë gjenet pa u falë, s'ka gjenet. Po nëse dikush menon që ka me pik pi qilit, apo tonë pa i bon pak durt me zhugla, me shka i thëni ju, apo tonë, s'ka dhe thot me fitim. Ashtu që thjesht unë e mendoj se kjo shka për momentin atë ndodhë në Kosovë, nuk është një dënim, po thjesht është shka një menagjim i keq. Dhe thot një menagjim i keq, i njerëzve të cilët do thot janë të udhëheqën do thot pushtetin, inshallah Zoti i drejton ata. E me drejtimin e tinve, atëre do thot drejtohet edhe popullata. Islami do të fitojë me ty apo pa ty? Mi tha të ti pa islam një i humbur dhe i dështuar. E ka thënë këtë fjalë Ahmed Didat. Kjo është një pyetje që një dëgjuese përshton dhe kërkon një sqarim edhe rreth kësaj, çfarë ka dashur të thotë Ahmed Didat? Mas falher inshallah Allahu xhelale mëshiron djetarën e madhë Ahmed Didatin, i cili dhe thot a ka qenë një thires i madhë në shekullin 20. Ka dhe thot ligjëratat të mdhaja, sidomos dhe thot debatet të mdhaja mes muslimanve dhe jo muslimanve. Kjo është një thonje e madhe shumë, e cila thonje dhe thot është një rezume e fjallëve të Allahot edhe fjallëve pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem. Qëka dhe më thonë, islami nuk më varët prej neve, ha? Se islami është fitimtarë. E ka garantu kush Allahu dhe Gjelal. Ashtu që nëse ti nuk e përkrah islamin, a i ka me hecë për para. Desh keve ti, desh nuk keve. Ama nëse ti nuk e përkrah, ti a i cili ke humbër. Se nëse nuk bosh musliman, fundin e ki ku në gjehenem, Zotin arujt. Ashtu që dhe thot, nëse ti bosh musliman, ja ke qelë vetë vetit derën për në gjenet. Edhe ja ke qelë vetë vetit dhe thot derën për një jetë të lumëtër. Edhe ja ke qitë dhe thot vetit derën për një person i dëshiruar edhe i mirësar në shoqëni. Ashtu që kjo thonje e madhe për këtij dietarit të madh islam dhe thot është një që shme thonë një thesar i madhe i tina që ka njeri kur bëhet musliman aja shi hajrin, po me konë se largohet për islamit aja shi zulumin dërsa islami hec për para me ty apo pa ty. Ibni Kajimi e këna përmen, dhe thot është njëni prej djetarve islam, i cili ka jetue në shekullin e 7 si pas hijretit, në këtë Sirien e Sodit apo Damaskin e Sodit, plus Allahun dhul Gjilal që Allahu me i liru, dhe thot atë besimtar të cilë dhe thot gjinde në ato vende, se na këtu dhe thot kemi qëtësin e kemi rahatin, ato dhe thot nuk janë rahat. Edhe një dit e pash një video, që ka i kishin ingjizu dhe thot në për kompat, ku janë dhe thot fëmite e Sirianve, veç ajo videoja dhe thot në kabohë që shme thonë me kajtë edhe nuk mësha me zonë besë. Qa ka bon ki qka pe i viziton atë kompat, e ka morë një fletë edhe të ajo fleta e ka shkrujten një sen. Edhe kër e ka shkrujten, dhe thot ato fëmi që ka e në kamp, që ka moj kanë bon tash ka 9 vjetë, ka 10 vjetë, se nuk ka një ditë, dy ditë kjo luftë, dhe thot mo janë fëmi që ka, do të më konë klasa 2, klasa 3, klasa 4. Për thot, shka kjo? Njoni për thot, po vizatim. A i qitri shka është, po do ka si lule. Ki qitri shka është, i ngrej kratë.
thot nuk e di. Kur ja kallzon kamerës shkruan fjala Allah. Sirian, para mendoj fëmia e Sirianit, mos më di do thot fjalën Allah, pse se lufta do thot e ka bën. A Siria do thot jo veç para 10 vjetëve ose 20 vjetëve, do thot është vend që ka krejt këto ulemat tonë nash që i kena qëtu, mas për herë kanë shkuën në Damask, i kanë mësu mësimit e para, mas e ne janë shpërdo në për botën islame. Do thot një botë islame e kanë mësu do thot me din, ta shka ardhë koha, shka fëmijët e tinë mësë me dit me ledzu e fjallën Allah, isha Allah, Allahu Dhul Gjilal i liran. Ki djetarë, do thot Ibni Kajim el Gjozije, pse i ka meti imnin Ibni Kajim, do thot djali i Kajimit. Kajim kush ashtë? Që i shajnin gati gjamiës. Edhe baba vetë dhe thot akon i shërptori gjamiës, ndërsa sëherë kërë përshkon me shërby dhe thot gjami, gjali vetë dhe thot punen halk. Ka morë mësim për kujna për Ibni Tejmijës. Dhe thot akon zanë si tina. Edhe masën e ki, gjali i shërptorit, ashtë bon alim, për thamë se ndështë halau majma se Ibni Tejmija. Për se nuk bëhat krahasim nilëm, se si cili e ka atë ilmin e vetë, po dhe thot ashtë pe djetarve shka i ka nejtë gati shumë fjallëve Allahut, fjallëve për Ameri sallallahu aleyhi ve sellem, isha Allah Allahut dhe gjilaj në zatet me ta në gjenet. Ki shka për thot, pozita e atyre që ecin drejt Allahut, i hasim në një ajet. Vetëm ty të adhërojmë dhe vetëm prej teje dihim kërkojmë. Dije se sura el Fatiha, në mënyrë më të përkryer, përmban në vete qëllimet më të larta që ka besimtare. Tërë që të do thotë përfundohet po fjala Ibni Kajim el Gjauzije. Pra njerëzit dalojnë në pozitat, nivellet që arrin tek Allahu, për aqë sa arrin ta realizojnë këtë ajet. A kemi qartë? Do thotë ti qaqë sa e adhuron Allahun, qaqë je nga të Allahut, po qaqë sa largohësh për fjallu të Allahut, qaqë je largë të Allahut. E shtahe, kja jeti për këtë është njësoj, jakën a abudu e jakën e stejnë. Deshtin e me lidzu Kinezin, deshtin e me lidzu Arapin, deshtin e me lidzu Gjermanin, desh Shqiptarin, kete lidzujnë i jakën a abudu e jakën e stejnë. Ama pozitat të Allahi që shikina, inë në ekremekum, inë Allahi e të kakum. Ma i afer të Allahu Dhul Gjilal, është qaj i cili, ma shumë i ka frikë Allahu Dhul Gjilal. E dikush, këtë ajet e ka meditu pak ma shumë, edhe e punon ma tepër, ndërsa dikush e ka meditu pak ma pak, edhe e punon pak ma pak. Qaq sa e punon, qaq e kije, dhe thët vlerën të Allahu, isha Allah, Allahu dhe gjilal, në ingrit dhe thët vlerën, kur dalin për para manis dhe tina, me qka? Me Kur'an. Pse? Se kur dalin për para Allahu, se cilit për neve ka me thonë ikra, ledzo. Edhe qaq sa kemi ledzu prej fjallit të Allahu dhe gjilal, qaq kemi konën, në mërtebe, në gjenet. Për këta syje, disa prej djetarve islam thojnë që hafizat, ato shka i din pi, e të hamit të këtëjetin fund, të kule u kanë më konë mërtebe me ka, me pejgambert, me shahidat, me njerëzit e sinqert. Pse se pidin të gjitha fjallët e Allahu Dhul Gjilal, kanë më konë dhe thëtë këtë mërtebe të madhe, insha Allah Allahu Dhul Gjilal në i banë nasib që mi mësu fjallët e Allahut. Vlezen, janë do puna për telefonat tonë, shka i kina, i mojna me vetja, ama si adin as vleftën, as kimetin, as nuk dina mi përdorë. Një ditë një gjaliri, për më thotë, hëgjo, qëfar telefoni ki, thash që e qëfar e kam. Hini ati të ato aplikacijat, tha sot i paske hekë 7 km. Thash ku pëtit që i kom hekë 7 km, për që e tha këtu shkruun, sa herë këtë hecë, ki ti matë ti hapat, edhe i din të aman se sa kilometra e ki. Bile, bile, tha e ka, tha edhe një aplikaci qeter me të kalzu zemra sa të kare, që shtë kare, ku e di qka. A i keni qëto ju na për telefonat e ju? Ha? Këto të rritë pëthojnë po, se i ditë mi përdorë, ama na ma pleçtë, hitë se dina që i kena këtë punë. Që taj ma e reja shka ashtë, e pas kanë dzerë një aplikacion, me ditë se sa lafe i folë ti me në ditës. Edhe lafet me ti nëmru ti sa i folë. Edhe ato që e kanë dzerë këtë aplikacion, pas kanë thonën, që prej 100, tek të erti 180 lafe, po mu i ka njeri mi folën për një minutë. Për një minut, prej 100, tek të erti 180 lafe. Amrena ditës, mesatarja, shka pe folë kanë dhe thot burat, ko ka 7.000 lafe. Ndërsa gratë, 21.000 lafe. Tre herë ma shumë se burat.
E për ata syje dhe thëtë nëse bojnë shumë muhabet, bla, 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 musu sikletavni se Allah i qashtu i ka kriju, e këta, dhe thëtë që ka folin shumë. Po nuk ka problemi këto, dikon qeter a problemi, o dhe zërë. Masi që i kokshmi njerëzi shka folna, a thu, cili laf ashtë ma i miri, dë një shka mujna na me fol me gjuhën tonë. Ska dyshim që lafi ma i mirë, shka mujna na me fol, ashtë fjala la ilaha illa Allah. Subhanallah. Ki dhikër i madhë. Të cilën Allahu Dhul Gjelal e ka lehtësu, kështë e sajlet, la ilaha illa Allah. Nuk ka është i ramë. Dhe thot e din edhe fëmi të gjepit. Mësë folna na dhe thot shkajna këtu në gjami. I cili lafë o vlezen nuk ka nevoj me pas abdes. Se kur donë më falë, dush me mor abdes. Ama kur donë me thonë la ilaha illa Allah, mund është me thonë edhe pa abdes. I cili lafë nuk ka nevoj me u drejtu ka kibla, se kur shkajna drejtu na qëtaj. Se kina me falë namazin e na drejtu ka kibla. Jo, mund është me thonë edhe ka kibla edhe ka qëtëra onë e kibles. I cili laf nuk ka nevoj me prit sahati 12 mu ban për mu falë gjumaja. Mune shme thonë edhe ditën edhe natën e kutë më te këtë ti. I cili laf nuk ka kusht me thonë veç në gjami. Jo, desh keve në gjami, desh keve në kërë, desh keve të ulltuja ku je, dhe thotë mune shme thonë. Qaqë të letë, qka e ka bon Allahu Dhul Gjelal këtë laf. Kur njeri ju pëthoj ka la ilaha illa Allah. Allahun Dhul Gjelal për e knaq ka shumë. Edhe Allahun Dhul Gjelal është razi me qatë njeri shka thot, La ilaha illa Allah. Qetra qka është, kur thu La ilaha illa Allah, shejtani largohet për teje. Ha? I cili shejtan vazhdimisht silët nga përgjakin ton. Edhe më lohët dhe thot me nga pru mendimet këshia, kur thu ti La ilaha illa Allah, e heke për teje e largove. E shalë Allahu Dhul Gjelal i largon shëjtan pej neve. Kur thua ti La ilaha illa Allah, a se cili për neve e ka ka një gale, ka një dert, ka një breng, ka një piklim, sa ma shumë, shka e përsërit, qaq ma shumë i largon galet, i largon dertet, i largon brengat. E kur i largon galet, edhe kur i largon dertet, edhe kur i largon brengat, në venin e tirë dhe shka vjenë, vjen lumturia, vjen gëzimi, vjen harmonia, vjen dashuria në për zemrat tona. Kur ti thua la ilaha illa Allah, me hadithet për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është kallëzue që zemrës i vjen dritë edhe ftyrës i vjen nur. Edhe dikush për neve, a kena na plot këtu, në gjami qasin njerëzit të cilët vazhdimisht bojnë të spi, ftyra i ka dritë, i ban nur, i ban pse, për fjales la ilaha illa Allah. Kur ti o vla thu la ilaha illa Allah, e kije se vapin si kur me lirue një rob, prej robve të Ismailit alaihi salam. Me hadithet për Ameri sallallahu alaihi salam, ashtë regu që qaj i cili thot la ilaha illa Allah, e ka se vapin si kur me pregaditën një ushtar me luftu në rrugën e Allahut Dhul Gjelal. Kjo fjale e madhe, i ka kurtalisë shumë njerëzi. Kishar njani të Nasradini me mërë fetfa. Edhe kur vjen njani apëtë në vetë Nasradini, qështu, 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 edhe i thëtë, tamar, mire ki. Edhe dul kishkaj, edhe një qeter, edhe aja bëtën, po fol një shka, ketë në kundër të në shka ka fol ki i parja bëtën. E Nasradini tha, mire ki, tha edhe ti. Dul, kur dul, shoqavete i shkon të ngua, pëtën, se qfar fetfaje pje e pogja, tha qyshtat parit, tha, i tha mire ki, e fol i ketë dishka tjetër, këtina dytit i tha edhe këtina mire ki, fol i ketë dishka tjetër, shoqavete tha, edhe ti e ki mirë. E me sop edhe ju ketë e kini mirë, pëtën. Lezen kam lexue një
hadith me Ameri sallallahu alaihi wasallam se kur njeri u ban veprat mira, ato veprat e mira i morin me laqet edhe i qojnë të Allahu dhe gjilal. Dhe këtër të sa Allahu dhe gjilal për shesh që të njerë ku ban veprat mira e i thot me laqere, oj me laqet e mija, unë jam të dasht filanin. E dune edhe ju. Masanena, me laqet janisin me dasht qatë njeri se ku ban veprat mira e qatë dashnishka e kanë me laqet për qatë njeri e inspirojnë të njerëzit, e masane edhe njerëzit janë njësit me dashë qatë njerëzit. E nëse anë dikush për qatën dhe shka, e kanë dashë njerëzija, ashtë blau jo në agimi shka e kemi për para këto, e këta ju për e dëshmoni, se sot nuk kanë dite bajrami, po ashtë dite djelë, për kam nga gjarnia anun që nuk dëtë, për shka të veprave të mira të sletë të të kamohë njerë, në shalë allarë të dhe e ka bajrë. Regull, inshallah Allah i madhruar në e mundëson që me këto ajete me e organizu jetën tonë që është mas mire. Më lejon edhe një gjatë të themë në rumvlazën, e kemi hoxhën Ferit Selimi Musafer prej Shkupit që të sonte në gjami, unë e eftoj se me i paston në veshaj së më kesh ngu, po kështu nësë juve s'ka qare, eftoj me artë të mikrofoni, Allahu e rujt. Elhamdulillahi Rabbil Alemin wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Falënderimi i takon Allahu dhul gjelal i cili avka shlu e hoxën pi burgit. Salavatet dhe selamet janë bi Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam i cili na të kalzue se që sprovohet muslimani. Ndërsa salavatet dhe selamet për ashtë të qofshin bë neve shka kemi bon sabër edhe dojna për Ameri sallallahu aleyhi ve sellem. Nuk përdu me zgatë shumë se ndështë e një mërzit, po përdu me avkazu e një vic. E këtë një vic ja shka. Në sradini njëherë kishku në gjami, pa pregadit, së korone qështu. Edhe i vetë gjematin thë ato vazni, a e dini pse kini arë në gjami? Atë i thëjmë se dina. Thotë masi se dini këshile derën, shkoni një të shpija mësoni, ku ta mësoni, hajni këto. U quna të shkun, thotë të shpija krejtë. E atë përbojmë plan, tha, qëtër herë, tha, si të në vetë, a e dini pëse kini orë, këna mi thonë, a kete dina. Kërë ardhën, tha, a për atë ki pa pregadit, tha, a e dini pëse kini orë, në gjami, tha, e dina. Po, tha, masi e dini, që e dera, po, ashtë të shpija, apet. Tretën herë, të përbojnë plan, thëjnë, këna mi thonën, do e dina, do se dina. E tha erdhe në gjami, tha, a e dini pëse kini orë në gjami, tha, po, tha, e dina, do, se dina. E tha, ju shka e dini, i ka dzoni këtini shka se dini, a për të shpia. Ju a e dini pëse kini orë në gjami, a jo. Përgjegja ma e dira, një shka ashtë, kini orë në ngu hoxën. Zotë ju shpërblef të gjithve. Unë e falëndërej hoxhën e juaj, i cili ma dha fjallën. E unë e jo që di e sa ki, po jam pak ma plak se ki. E për do punë du të mingu pleshtë. E dyta, Allahu dhe Gjelal është përbleft, e i dhaftë ju mërë edhe shnet, mi u bo hizmet ju, e se ndo është ta e këni pasi, që ka dhe me thonë më konën mihrabi pa hoqë. Dhe thëtë ven i, që shme thonën, i thot, apo i shterp, edhin, kër e ki për shumëll një lomë, vjen shumë uje, peshqje, shka dushën ta, kër për një herë shterët ketë, mas e vishë kër në qef, i shterët, apo të thot, e, me një vakë, sa ka pasit ujë kje, qëfar peshqje ka pasa, me një vakë ta kon. E për atë rësui, janë disa punë, shka, thojnë të na, shqyqyr shka ra, kjo vdekje u pa, e shqyqyr shka ketë kjo situate, me a ditë i metin dhe njerëzive shka i kena në aktu në Kosovë, inshallah Allahu dhe Gjilal, ish përblen. Qetra që ka përduhe, me a thonë hoxës, ne më nketëve t'juve, që shumë njerëz, të resa këte janë konë mrejnë atje, dikush ka konë i mërzitëshëm, e dikush ka kajtë, dikush ka bëhë ndoa, inshallah Allahu dhe Gjilal, ish përblen, të gjitha ta. Edhe lutje të atin me vlaznive të cilët, me dëvërtet e kanë lutë Allahu dhe Gjilal, fi dhahri l'gajb që shtot apo tonë, që tëre kur kërkush nuk i ka po përvej se Allahu dhe Gjilal, dhe shta i ka bon që ka qilet me dal, pi atinve kurthave të mdhaja të shejtanit, i cili i ka pregaditën, që për mi në nënqmue, ftyrat fetare, e Allahu dhe Gjilal i që në nënqmoth, kur dalin për padhe mandinës tina.
Tjetërën shka përdu me thonë, lusë Allahun du gjelarë që këtë citata mos më na u përsërit në vendin tonë. Për ishallë Allahun du gjelarë në menqmanë edhe jadina kimetin dinit, se qaj i cili nuk jadin kimetin dinit, Allahun du gjelarë i bjenë sprovat në doja. E ishallë Allahun du gjelarë në banë për atëm dhe shka jadina kimetin e nuk në sprovan, se vepi zulumit, zulumqarëve të cilë të bojnë. Me bo dua për to. Qisha duaja? Me thonë, o Zot bre, qatë vorë ku anë qaj baba jam zxanoja. O Zot, shtin drita ti. O Zot, banja nasip le thashe venin e vetë në gjenet. O Allah, shtoja be të mira, babës tem. O Zot, nëse ka dhe një gabim eventual, falja, ja Rabbel Alemin. Ha? Dhe thotë, me bo dua. Edhe mas i ka vdik, qatë ven ku anë dhe thot që Allahu Dhul Gjilal me i fut nur e me i fut drit, që Allahu Dhul Gjilal me pas parasysh zgjerimin e vorit tina e jën gushtimin e tina. Po me dashtë Allahu Dhul Gjilal me quve dhe në qabe, po një namaz sa 100,000 namaz e në gjamia qera. Dhe thot një namaz e fal logaritet sikur 63 vjet me pasmoj badet. Allezen, 63 vjet. E dikush masën e vjen dhe thot, po pseve mi hargji 3,000 ora kisha shku në deti, une isha rezit, i kisha shkri në kocit. Mi thonë, o gjahili keq, o ignorant i keq, ti cili kur s'ke qenë qitap, as ke ledzu liber, as nuk e di shka në sevapi. Ti shko në deti, ama sevapin e 63 vjetve i badet nuk e ki. E a i shka nuk di, a i folë që si glupost. Apten, ama a i shka e di, i vjen marre, kure nin lafin si laf, apten, jo masanina, dhe thot gjana tjera. Shishoni avdozën, dhe thot ki i badet, shka Allahu dhe gjelad, ju bohën, është mesazh pikuina për Allahut dhe xhelal direkt në Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, pigojës Allahut e drejtën veshin e kujna Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam. Namazi e shtin njeriu më botrim se e ka mësuar që veç Allahut më nënshtruar kërkuina tjetër. Edhe atina kur dush me aqitën prangat e kur dush apo këton me shtinë dhe me shkel nuk duron. Pse? Pse mësua Allahut më u bë rob, jo dani kujna tjetër. Ashtë knatësi do të më falë mas një Allahu tanë edhe me pushu në namaz bashkë ashtë që shi ka përmen për nga mirë sallallahu aleyhi ve sellem kër i ka thonë muezini tina e rihna bis salati ja Bilal, pushona me namaz o Bilal, se namazi ashtë për me hi njerit me pushu edhe me i shkue halët edhe dertet e dunjojës, edhe në qatë momente do të tërë sajna namaz do të më konë lidhje me Allahu Dhul Gjelal. Dhe thot njerëzit janë me afat. Sukur ki u i shkan është me afat, e kini po? Kur shkon me bleni sen e këshirë, kur është i prodhum, edhe kur i del afati. Edhe njeri është me afat. Kse cili pineve e ka atë afatin e vetë. Po elhamdulillah, shka jo maqina, shka i matë afatat nuk kanë dorë tona. Po është në dorën e melekul motit. Qa i shka i merë shpirtat, e ka afatin e në kontrolonë se cilin pineve kur në vjen dakiki. Për me dhanën emanetin, inshallah e japim me la ilahe illallah Muhammed Rasulullah. Para një 6 mujve, kemi pas rast, më konë musafir të drejtorit të dy haremeve, dhe thot Qabës edhe Gjamis për Amiri sallallahu aleyhi wa sallam. Edhe për këtë vizitave që ka i këmë bo, e vizit dhe thot në kamet diqysh në kokë, se ashtë ndera për këtonë më konë musafir i Qabës edhe musafir i Gjamis për Amirit sallallahu aleyhi ve sellem. E halab më nderi madhë dhe thot me nejtë me ato ulema të cilët dhe thot kemi rast mi parna për satelit edhe mi ndëgju dhe thot ledzimet e tinve. Një ditë për ditëve na i këshin organizu neve një qëfar ndeje në të cilën ndej patëm rast me nejtën me njonin prej imamave të Qabës i cili e ka imnin dhe thot doktor Salih e Talibë. E ajo që ka në boni neve mu që ditë halau ma tepër, në ka dhe njëherë kujtojna që e njofëmi poplin tonë edhe e di në historinë tonë, po ka dikush i cilin në njefë neve halau ma shumë edhe di për neve halau ma tepër. Edhe janë njësaj me spjegu e dhe thotë për dinin islam edhe me ka dzu për vlerat e tona të cilat na që që kemi dhe thotë si popl të cilin dhe thotë jetojna në Balkan. Tha ju jeni dhe thot mbrojtësit e dinit islam. Pra të asyje se mo jenin kufi me kufrin. Dhe thot mas Balkonit kush vjen? Vjen Italia, vjen që kjo Zvicra ju, e vjen dhe thot
qytete qera të cilët janë dhe thot e bartin dhe thot listën e krishterizmit apo i thot. Ashtu që ju me qëndru të fort në vendet e juaja si musliman, na këtu në Mekë dhe në Medinë nuk galomi shumë e shumë, se ju e një të rujtë kufinin. Ama kur ta shloni ju dinin edhe fejër, atërë më kuku për neve shka na ka gjithë. A e kuptuat këtë regull apo jo? Unë e tash përdu me për cilë një sen tjetër, shka është halo ma interesant se kjo. Shpesh herë ndështë e kemi ndëgju edhe na për lajme, na për media, na për sene, gjithmonë apo të ndinin Islam kanë qef me një los, me paracit sukur agresiv, me paracit sukur të keq, me paracit që veç vret njerëzi, edhe merë drejtat e grave, e, si respekton fëmijët, e kujdi qka apo të lëlloj skenario, lëlloj filma, lëlloj gjona, shka nuk kanë të bojnë me realitetin as pak hiq. Ta shune, nëse du juve mi u thonë diqka, qëfar ngjyre ka ki muri këtu? Edhe ju hesht një ketë, nuk përmi jep një gjeva, për në thamë e paska ngjyren e zezë. Ha? A është e zezë? Do shta për respektit shuni, apo të në thuni pobe, hoqë e zezë ashtë. Ama, si dalën e piktuhit, që ka me thonë, hoqë asë për mui kemi dalu ngjyren atë. Që se kjo e bardha është, nuk matë e zezë. A kuptu më vlezen, dhe të dini Islam, është dini bardhë. Kushdo që mundohet me vnu pikat zezën ta, ose me paracit si të keq, dhe thot, veç ka del budal. Nuk del dhe thot i menë që maj. Eftër, nuk mundet dhe thot, me një los një sen që ka Allahu e kanë gjiros të pastër edhe të bardhë, të cilët dhe thot i ka dhonë një garancion, që ka nuk ndryshohet kur të këtërti në ditën e gjikimit, tere që atë ditë kur njerëzit harojnë me thonë si përfaqen e tokës Allah. E kur mos ka më njerëzit të cilët zdin me thonë as Allah, atëra Allahu e ngrit dinin e vetë prej qitapit edhe ma prej në kiametin. Po, larga është inshallah jo, pasi që në këtë vend ka njerëz të cilët mallnojnë Allahun edhe respektojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, dhe thotë puna e muslimanëve do thotë është mirë. Tash ki hoxhi i madh i cili do thotë folki për problemet e tona e përmendi edhe një element shumë interesant, të cilin kur nuk i kisha ndigjuar as nuk i kisha lexuar në për librat e historisë. Tha, a e dini se qysh ka ardhë Islami te ju? Edhe na këtë kujtojnë se Islami ka ardhë me shpatë. Ha? Po jo, realiteti nuk ishte që ajo. Dhe thotë, shteti Osmanli, kur akoni fort, edhe kur i ka qliru, dhe thotë, venet e tona, e kur ka ardhë, dhe thotë, tek tërti në Austri, se tërti në Austri ka pasën kufinin, që ka bon, dhe thotë, veç e ka liru venin. A mama që e ka liru venin, nuk ka morë më me thirje Islami, me davet nuk ka morë. E kemi qartë. Po që ka bon? Ku ka pas për shembull në shtetin Osman, burrat mirë, familjet zgjedhta, dallume. Për shembull ka ona e Anadolit ose ka thonë për shembull ka ona e Stambollit sotit ose ka e Drenja. Ku ka pas burrat mirë? Ka shkuar ka marr ato burrat e mirë, ka thonë ju për hatër të Allahut dhul xhelal keni më bën hijret në filan venin. Edhe ka marr një familje të mirë e ka çuar me sela për shembull në Kosovë. Atë familjen tjetër e ka çuar në Beograd, atë familjen tjetër e ka çuar në Maqedoni. E kështu me radhë thot i ka shpërnda ato burrat e mirë në për vendet ku i kanë bë fet, ku i kanë çliru muslimanët. E kur i ka shpërnda që ato burrat e mirë, edhe kur i ka shpërnda që ato njerëzi musliman, njerëzit apo populli i ati vendi duke i pa sjellit e tinve e kanë pranu Islamin. Dhe thot në këtë mënyrë e kemi pranu na Islamin. Dhe thot njerëz të cilin dhe thot sot jetojna në Balkan nëse mujna dhe thot me qujt dhe thot geografisht. Dhe thot nuk i kena pranu as me shpat, as me kurgjon, po e kemi pranu duke i pa shembulltyrën e muslimanve. Qka për thëtë Allahu dhul Gjelal? Kema kutiba lëllëdhine min kablikum, edhe për e përfëndon fjallën e tina me një fjallë të cilën kur mundohemi me përkëthi Shqip, na duhen shumë lafe me i përdorë. Thëtë Allahu dhul Gjelal, leal lekum të të kun, që ju të boheni samat devotëshëm. E që kjo fjallë të boheni devotëshëm, nuk ashtë njësoj sukur fjalla leal lekum të të kun.
rahmeti post shpirti një profesorit ton i cili në medreze në mësojke fjallë të Allahu të hadithet e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, edhe kur viket e do një shprejhje e tilë, sigur shkanë kjo leallekum të të kun që ju të bohën i matë devotshëm, thëke une për apërthej ju e shqip, ama ta dini që apet kuptimin që shtu nuk e ka që shpjo thamë. Atëherë, sigur gjdo i ri, se të rritë gabojnë shumë, edhe folin pa mos i matë lafet, edhe folin pa mos i analizu gjonat, edhe folin duke mos i ditë se për para kujna është duke folin. Une me menën teme, thësha, ki me siguri ka kry shkollat ketë në Arabi, edhe gjuhën Shqipe shumë pak e djef, e për atë arsye që e njef gjuhën Shqipe pak, nuk din me gjithë shprejhje adekvate se e pa mëshme ashtë, mësë me pas shprejhje në gjuhën tonë, së kur shka ka në gjuhën Arabë. Por deshte Allahu Dhul Gjelal, e na i bani nasip me shku me mësu pak ma gjatë, edhe ma largë, edhe me mësu dhe thot gjuhën Arabë pi Arabëve, burimore, që ashtu që ishe flasin ata, edhe që ishe kuptojnë ata. E kur vishim të disa shprejhje, me dasht me i përkry ata, sa heri që isha rahmet atina profesorit teme, dhe thëshë, o zot, mi falë gabimet se se pas na ditë që profesorit e paska pas të aman, po une s'pas na mujtë me kuptu. E njëjta është kjo vlezen, me pejgamber të Allahu Dhul Gjelal, të cilët nuk mundohen me aqit fajt gjetër kujna, po mundohen me fajsu vetë vetin. Nëse ne nuk bujna mi kuptu disa gjonat të cilat Allahu Dhul Gjelal na i ka përmet në Kur'an, nuk ka problemet e Kur'ani. Ashtë problemet e na që na nuk bujna me i kuptu. Pse? Se kjo fjallë në vete përna mëson dosene të cilat janë elementet kryesore të këti agjerimit të cilat na e agjerojna. Kjo shprehja leale, ndoshta, ndoshta ju do të bohën i devotshëm, gjdo kun përdoret për ndoshta, ndërsa në qëtë ven nuk përdoret për ndoshta, po përdoret me siguri, ju kini mu bot devotshëm. Qka? Në qera venë ndoshta, po këtu me siguri, qaj shka ma në Ramazan, do të bohët i devotshëm. Po devotshmëria qka ashtë? Takvallëki qka ashtë? Komentatorët e Kuranit përthojnë takva ashtë një njeri i cili i len haramet e punon pi halaleve sa mundet me punu. Që ki ko ka takva? Rapi me pi nuk pi. Kamot nuk përdor. Zino nuk ban. Haramet qera të cila do thot numrohen gishta, siher me bon nuk ban. Me myt njerin pa drejt nuk e myt. Dhe thot pak janë haramet, apo këtën, ju largohet qeteneve. E masane qka? Sa të mundet me falë falë, sa të mundet me agjinun, agjinan, sa të mundet me dhonë zeqat jep, sa të mundet me bo mirë, ban mirë. Që ki njeri koka të ki, shka i pas ka frigë, Allahu Dhul Gjelal. Por, shqyqoni, njeri u kur po majka Ramazan, me siguri, po thotë Allahu Dhul Gjelal, po u majka i devotshëm. Pse po u majka i devotshëm? Po me pi ujë qka është të gjefendi? Halal është. Ujnë Allah e ka kriju. Po buk me hongë, qka është? Halal është. Po njeri ju me fletë me një qahit e vetë, qka është? Halal është. Edhe se vabë. Por qka njeri ju në Ramazan, edhe që ato qka janë halal, për hirtë Allahu Dhul Gjelal për i laka. Edhe ujnë, pëse është halal me pin, nuk e pin, për kam për hirtë Allahu. Edhe buka, pëse është halal me hongër, nuk e hanë, për kam për hirtë Allahu. Edhe marrëdhënjet të cilat janë halal me një qahin e vet i len për ka për hir të Allahu Dhul Gjelal. Vëllezër, javën e kaluam folëm për disa obligime që i kena ndaj pleqve. E të pleqt hinë dhe thot edhe baba dhe nona. Të dalë për gjamiës, a në që i kena marak në akadë njëherë me gjutë ka dhe një lafë. E njoni për gjematlive si në hajgare për këtët, po gjohë mund kanë dekë tha prenderit, dhe me kësë ka më obligime. E tash, po du mi dhoni gjevap ati na, se s'kisha vakt ati mi dhoni gjevap të dera, ati muhe, se dhe mund kanë dekë prenderit, edhe kredve atinve, shka janë gjami këtu, shka ju kanë dekë prenderit. Pas ka ardhë njoni të pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem,
edhe i ka thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulullah, oj dashmi Allahit, hel bekje aleje min shejin lil wadili e berrahuma bihi ba'de wafatihima, am kamet mu e danisen të prinderit e mi mi u bo mirë atinve mas vdekjes tinve. A pe kuptoni qka e ka vetë pejgamberi në islam kisabi? Dhe me ke mu baba, nona më ka dek, po mas më ka dekat baba e nona, une a kam mu da një obligim ndaj babës edhe ndaj nonës masi që i kanë vdekat ata. Qka i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Nam, nam, arab që dhe me thonë po, dhe me kiki halo obligim dhe thot ndaj babës edhe ndaj nonës, ani pse të kanë dekat ata. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, es salatu alaihima, çka do të thonë me bon dua për ta, wal istighfaru lehuma, me kërku falje për ata, wa infadhu ahdihima min ba'dihima, edhe me kryje amanetin apo obligimin të cilin ta kanë lënë ato mas vdekjes tënde, wasilatu rahimi leti la tuselu illa bihima, edhe me i vizitue farefisin i cili farefis lidhët me ata të di, wal ikramu sadikihima min ba'dihima, edhe me janderu shokt mas vdekjes tënde. Qëto obligime do thot i pasmi ndaj babës edhe nonës masi të vdesin ata. E para shka koka me kërku falje për to, e Allahu Dhul Gjelal namazin ton e kalon një pies ku duhet me kërku falje për prinderit. Kur ashtë ahjo pjesa? Kur e sos me namazin ketë të hjatë masi i sos na salavatet, shka thojna? Rabbena këfili wali wali dej, o Zot, fali muë edhe fali prinderit e mi. Dhe thot me kërku fali për ka, për vetë vetin edhe për prinderit, të cilët dhe thot kanë vdekë, nuk janë gjallë. Këshire Allahu atin e kosh mi fal, e kam su për amerin ton që namaz me lan një piesë për ka për prinderit e ton. Edhe qaj djali cili e fal namazin dhe thot non stop vazhdimisht ka 5 herë në dit që kërkon fali për vetë vetin e vetë po edhe për prinderit e vetë. Kjo e para. E dyta çka? E dyta me bo dua për to. Qisha duaja? Me thonë o Zot bre, qatë vorë ku anë qaj baba jam zxanoja, o Zot shtin drita ti, o Zot banja nasip le thashe venin e vetë në gjene, o Allah shtoja be të mirat babës tem, o Zot nëse ka da një gabim eventual falja ja Rabbel Alemin. Dhe thot me bo dua, edhe mas i ka vdek qatë ven ku ashtë, dhe thot që Allahu Dhul Gjilal me i fut nur e me i fut drit, që Allahu Dhul Gjilal me pas parasysh zgjerimin e vorit tina e jënë gushtimin e tina. E treta, shumë babalar tere sa janë gjallë e lojnë da një porosi, e këshirë unë e povdes ama ta keni kujdes filanin se gjunas ka, ose unë e povdes ama mas vdekjes teme një tretën e pasonijës keni me shpënda për qëtë punë, ose unë e povdes po kam qef mas vdekjes teme mi shpërnda për shpirtin tem do Kur'ana, unë e povdes po kam qef mas vdekjes teme mi shpërnda do kaseta le të ngoj njerëzit ders, ose unë e povdes po këshire që të arë e kumlon vasjet për vore, ose unë e povdes po duhu me mandresh një hajrat, ose unë e povdes po mas meje ndreshmani një bunon, edhe vasjet e tjera të hajrit të cilat do thot i len prindi e ka për obligim fëmija me i kry këto obligime ndaj babës vetë mas vdekës tina. E janë do punë pa vasjet hiq qka i ki obligim. Nëse të vjen të shpia jote dikush i cili ka dyshmitar që baba jot i ka mor atina borç, e ki për obligim që ti si fëmi i tina
me ala borgjin babës e mës me lan me borgj, se seni ma iran shka ashtë, ashtë borgjë. Dhe thot seni ma iran shka ashtë borgjë. E jo së kur disa vene shka për i shof, disa evlat, valla baba hem ti ka borën, haj ka vdek, shko të vore ti merja shka dushba. Pa ma ti e të majtë emlin e tina. E për këtë arsye, dhe thot e kemi për obligim borgjës që e kanë lanë e prindërit e tanë, që nasi e vlad nëse kina mundësi, dhe thot me i këti ata borgjë. E katërta shka qenka? E katërta qenka me a respektu farefisit edhe shokt babës edhe namës. Dhe thot baba vdic edhe ma këm harune që ka miq, këm harune që ka daj, këm harune që ka tezit, këm haru që ka halla. Po që ato migjallar, që ato halla, që ato daj, që ato tezit, janë ajo lidhja që ka ju ka lidhë, dhe thot baba jëtë, edhe nana jote. E kini për obligim, dhe thot me i majtën lidhjet farefisnore edhe mas vdekis të tërë. Po jo veç kjo, hala ma shumë se kjo e ka respektu pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Kur ka prej kurban, një copë mishit kurbanit ka thonë merënja një qënja një filan grujës, se Hatijgje e ka pas shoqe. Hala ma shumë se kjo, ku ka konë të nejtë për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, edhe një ditë po troket dera. Ama një trokit me, që ka për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, e ka ngu edhe ma për para. Edhe për thosë që zvete me hesap, ashtë bia e Huvejlidit. E bia e Huvejlidit, ku shumë baldeska e vetë, motra e Khadijës radiallahu anha. Kure që i lderën për një me, baldeska e pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. E qohet pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem edhe enderon i ban i kram. Për shka? Për hatër qoqës vetë. Dërsa të na shqiptarë, që që kina zanat na me thonë? Ha? Kushe din? Dicë dhia, unë altajia. Ha? Qështu? Kjo shka dhe me thonë dhe me ke gruja mu më ka vdek edhe mu unë e s'kam obligim dhe i miqve. Ja. Dhe thot, ani se ka dek gruja, a e gruja di shka kalon, që qënë, jo babën e nonë, po edhe grujën, dhe thot, duhet me respektu, ani pse të ka dek, që që ka pas tradit për nga meri, sallallahu aleyhi ve sellem. Në një rast të regohet për Ibni Omeri, Abdullah Ibn Omer, alim pi ulemave, sahabve, mazdekis për nga meri, sallallahu aleyhi ve sellem, edhe ko ka koni hip, në mangar, Allahu ju nderoft, edhe peshen një njërë, plak, kore po atë njërë në zhdripi për magarit vetë, edhe ju afrua të njërë, t'i dha selam, edhe ja heki atë shamijën, apo atë imamën, edhe e puthi në balë. Masi e puthi, dhe thot, në balë, apo në majët kryës, e mur e hipi të magarit vetë. Edhe hecën udhës, t'i bon hizmete, t'i bon muhabet, edhe gjona tjera. Edhe masi u ndajten, shokët e vetë për thujnë, po kush kebe ki, nuk e njofna, asë nuk kanë da një alima, da një kush, a, tha, ki, tha, ashtë, shka shumë ma kanë dëru edhe respektu babën, dhere sa kanë gjallë, ka Omerin radiallahu anhu. E këto mësime të cilat, shkrujna për qitapet tona, duhet na me i respektu o vlezen, se nëse na nuk i respektojna, atëherë nuk ka veç mu falë namazë. Namazi që të shka e bojna, qka ashtë? Ashtë me morë mësim se qysh mos jedhni na në rrugë. Në rrugë, pe shpia, me kushien, me babën, me nonën, që aja dini, që kjo a feja, që kjo ashtë ahlaki, se këtu në gjami, mashallah, krejt nejna mirë, qysh duhet, qysh ashtë reni, ama ja, që ta shka e kemsu në gjami, me respektu dhe thëtë, edhe me punue, mu vrejt ajo të trupi jëtë, masi dalë pijamijës, inshallah Allahu dhu gjilal, në e ban nasil. Për këtë qështje, po thotë për nga meri sallallahu aleyhi vesellem. Kur vdek njerë ju, gjdo gjonë dërpritët. Me prea shtim, tre sene. Seni i parë shka nuk për dërpritët, ashtë sadakatun gjerje. Dhe thotë një sadaka rjedhse. E sadakat rjedhse janë të shumë ta. Sikur shka është ndërtimi i gjamive, sikur shka ndërtimi i haneve, qëta i mos ka hana, qëta i ka hotele, a për para ka pas hanë. Hanin nuk ka kanë me para, vdëzër.
po akon pa pare, ke metën për jashtë, ke shku, ke hin ham e ke kapërcije natën, po ka pas ven edhe për hajvanat, jo veç për njerëzit, po edhe për hajvanat. E ato hanët, kush i kanë dresh musliman, për shka? Për musafir, shka kalojnë ka të një vetja, shka kalojnë ka qyteti vetë. E në për qytete i kanë emërtue hane, a në për katuna, oda sahibi. I ka thonë që shtu, filoni ashtë oda sahibi. Kemet në të katunin, po Allah shkote filoni se aje ka odën për me prit musafir. Qka në vakëf? Me qelë një bunar vakëf, me mjellë një drun, në për mala, për tonë që njerëzit masën i ka përcejnë, hajnë dardhaja, mollaja, qërshia, shka ke mjellë ti, vakëf. Edhe gjona tjera të cilat, dhe thot njerëzit i shfridzojnë, së ku shka në rruga për shemë. Punë të cilat janë në shfridzim të muslimanve edhe jo muslimanve. Punë të cilat janë në shfridzim edhe kujna edhe të insekteve. Për këtë arsye dhe thot, a i bujki shka mjel arën e ka se vapin e madhë, pëse se përveç njerëzive shka hajnë edhe bubresat në për arë. E këto janë gjona të cilat janë sadaka rrjedhse. Mas sadakajs rrjedhse, shka vjen? Ilmun ju në tefe u bi. Nëse jekon gjallë edhe e kelon një laf, a pa dyshim që jo një laf, po shumë laf e kelon të resa e gjallë. E saher shka të përmendin njerëzit për ato lafet e mira shka ti ke fol, ti që konë se va. A i ke pas saher për shemë nalin njerëzit, e ba bara me t'lija të i ke qështu. E në basta ti lafi shka e ka thonë aj, që kur ta ka thonë ty atë laft ka ardhen keq, apo je zemru, apo të ka ardhen nati, ose të ke thonë, a be babë në lodhe me këto lafe, më i këna mësu për mensh. Ama mas dhekës tina e shetë që të paskalon do diamanta shka nevëjitën ty. E ti pas në njësarë thua, e, ku në thoi ka e na u nervëzëshmi, e paska pas me ven. A tina i shkonë se va. E në veçan ti, nëse dikush mas veti, kalon ilëm qka e nevëjitët për Allah, ja ke mësu dikujna kulluva Allahin, ja ke mësu elhamin, ja ke mësu do të thët dani meselet fejes, e sëherë shka i ta përdor, ty të shkon se vapi. Edhe e treta ka thonë, uele dun sali, jed ule, nëse mazveti e len një evlad të khajrit i cili ban dua për ty. Evlad i khajrit kush ashtë? Qaj i shka ban namaz. A i ban namazin për veti, ty të shkon se vapi. A i agjeron për veti, ty të shkon se vapi. A i ban sadaka për veti, ty qëkon se vapi. E qështu dhe thot, janë këto vepra të cilat dhe thot nuk nalen edhe ma zdejkës tonë, isha Allah, Allahu Dhu Gjilal, në ban nasip që me lanë sadaka rjesë e teresa e mi gjallë, e me lanë një laftë mirë teresa e mi gjallë, e me lanë ma zveti e vlat të kherit të cilat bojnë dua. Inë el hasenet e dhja. Punë të mira, kur njeri dhe thot i përdonë, ajo puna e mirë dhe thot jep dritë. Dikush mund të thonë çish jep drita apo ta. Pastaj çka thot? Kë dritë do të thotë puna e mirë ku e jep? Në fytyrë, reflektohet do të thotë në fytyrën e insanit. Ai ka bën puna vakida një herë me pa tani plak musliman. Ha? Kur ta pa shaqë thon, fytyra do të thotë dritë ba. Pi shka i vjen e drita, i vjen pi veprave të mira, pi punëve të mira do të thotë ai ka bën. Ama Zotin arrujt, ku ta pash dhe thot dhe një plak, i cilë dhe thot ashtë pa besimtar, ha? Mushrik, qafir, njëri keq, në ftyrë ku ta pash, e shef atë urrejtjen, atë mërzijen, atë mlefin, atë hidhrimin, atë gjunohin, të ftyra atina. Dhe thot, punë të mira, reflektor në të ftyra, edhe punë të këqia, edhe ato dhe thot reflektor të ftyra e insanit. Inshallah Allahu Dhu Gjilal e ban nasib që me punët e mira të cilat dhe thot na i punojna, ajo puna e mirë mu reflektur në për ftyrat e tona. Sukur shka ndodhi tash, dhe thot Prishtin, a e qelen këtë katedralin e madhe dhe thot Prishtin, shka e shemën shkollën, ha? Që këtë e pëton, ato shqiptarë që ka e majshin vetin patriota e sen, a pëton shkollë, shku në shemën shkollën për mendrejt shka, mendrejt dhe thot një katedrale. Edhe kër e qelen katedralin, një 700 u mosh me ka me musliman. Jo me krishter, po u mosh dhe thot me musliman, shka i kanë emnat edhe me emnat e muslimanve për me shku, me bo për hajrë, dhe me ki që i kanë qelë ato atë katedralin, edhe dhe thot me u gëzue me ato gëzimet e tinëve të cilat, dhe thot ato i kanë,
me të cilat gëzime do thotë e hidhrojnë Allahun edhe hidhrojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se Allahu kurkun nuk ka thonë se Isa do thotë është Zot edhe pse nana e tina do thotë është shpirti I shenjtë edhe kështu me radhë. Thot Fudail ibn Iyadi, njoni prej asketve të dinit islam, thot une kum vrej që kur bëjnë gjunah, reflektohet ajë gjunahi edhe të qolja jeme, që së më gonë që shduhet, po edhe të magarija, nuk më gonë që shduhet. Pse? Për shkak gjunahit të cilin dhe thot aje ka bon. Dhe e keni vrejt, që na për shumë shtëpi për ka problem me zburit edhe grujës. Pse ka problem me zburit edhe grujës? Pse a mushën burri me gjunahe. E kur të mushët burri me gjunahe, mas gruja vese nga. Nuk e ngojnë as e vlatë e vetë. A në kohën e fundit, kemi shumë që si probleme, qka e vlatë nuk përna ngojnë, edhe gratë nuk përna ngojnë, përshka problemi atë e na. Pra të asyje se Sulejmanit Alehi Selam, kur ju ka hupën hudhudi, qka ka thonë, ma e lije, ma era hudhuda, qka kam une, une, jo që të kush, qka nuk pesho hudhudin tem. E njeri ju, kur mushet me gjunah, atë gjunahi reflektohet familje. Nuk e ngojnë mas për e shëqa vete, mas e nuk e ngojnë e vlatë e vetë. E për këtë qështje, duhet na me bojnë stikfar, me kërku falje, mi pastru gjunahet tona, që për mu këthi e respekti në për familje tona, isha Allah, Allahu Dhul Gjelan në e banasit. Për thotë Allahu Dhul Gjelan në Kur'an, u e men a arada an dhikri, që ata të cilët largohen prej përmendjes teme, fe inne lehu me isheten danka, kanë me pas një jetë të ranë shumë. Ndërsa dhikri ma i madhë shka ashtë namazit. Edhe që ato njerëzit të cilët largohen prej namazit, e non stop janë me stres. Pse se s'ka vakt ai me pushu e menen e vete. A pushimi i menes bëhet kur hina namaz. E kur së e pushon, normal që masanena ka me pas do thot probleme. E isha Allah, Allahu Dhul Gjelal nuk në ban për atin dhe shka nuk i bina në seshde, Allahu të atin e i kosh mi falë. Riski nuk kanë dorën e dikujna, riski kanë dorën e Allahu Dhul Gjelal. Të na është një shemë, të thujna këta, këta se kanë dreqë kovaci, këtë fitin. Këta. Po kesh kush e kanë dreqë? Allahu. Kure kanë dreqën fitin, ja ka shkryt taman, sa ka me hina për fit. Aji cili shkon me veprat mira, me pun të mira, lumi aji për shpirtin e vetë, e vaj për ata një cili dhe thotë nuk ka kohë për me shku në gjami e qojnë me katër veta. Zoti është problem. I hargjon paret në haram. Ki shkon e mshjel kazinon. Do të mushti me kazinon, a nuk e di që aj, kër e ka qel kazinon, e ka qel, aj me fitu, jo ti me fitu. Shkon e mshjel automatat, këta gjë. Thotë, sot, ja kam e fitu, ja, s'ka shka mu bo. A punej me njonin, shka ka automata, në Bruxella tje, tha, hosht, a këto janë të marum, tha, që 94% une me fitue, a 6% me fitu që aj shka vjen këtu me lujt. 94. Për veti, 6 për atë gjunohin i cili 94 herë hu, veç një 6 herë thëtë, a, sot kam në fa. Më qëfa në fa, kaj kompjuteri i ka ndresë në ati Japoni për me fitu e qaj shke ka vnu ato kompjuterat. Kaj qetëri qka, shkon dhe thot i hargjon të holat në da një haram tjetër, në udhu billah. Mos t'i përmenimi, dhe thot, shumë haramet të cilat dhe thot pëjshofmi në mesin e vlaznive tonë që kur pëjshofmi zemra për në dhemë. Për çka me bon po i bojnë, isha Allah Zoti i uzon edhe i drejton. Sikur një ditë për e veti unë një djalë të ri këtu, thash pse me s'pohin me sos fakultetin, mashallah gjuhën pe din, shkollën e kibidis, ah, ho, është da këtu fakultetin janë shumë randë, nuk e diti, nuk ka fakultet kërkun letë. Dhe thotë, këtë fakultetat du njo janë randë. Po, në qatë fakultet, a ka dhe një kush ka e ka kryje? Po, ka, plot, ka, zvistran që ka e ka kryje. Ja, zvistrani ashtë maj meqëm edhe maj heshëm edhe maj diqëm se tja? Jo, Allah, edhe një mene ka njësoj, si kur shka e kiti. Dhe thot, njëtat ato rullat ati mene, dhe thot, janë njësoj, Allah, këtë ja ka dhonën. Veç, a donë ti me i përdor ato rullat, apo nuk donë. Ama nëse donë, dhe thot, munësh me kryje dhe ti, si kur shka munët me kryje, dhe thot, zvizroni. Nuk ka zorë, por zorin na vetë vetit, ja apna. Por, qka, dhe thot, duhet mu mundu edhe mi te i kalu, dhe thot, këto barjera dhe këto telashe dhe këto sprovat të cilat dhe thot, i kemi për para vetit. Po ashtu këmë lezu me një hadith, se Allah dhu gjele, se cilin për neve ja ka caktu e venin e vetë në gjenet. Në dani kush,
do shta su në mërin që atë vend që e ka caktu Allahu Dhul Gjilal me pun të veta, me vebra të veta dhe Allahu Dhul Gjilal do që në fund jetës tina me aqu një smundje që në atë smundje dhe thot me boa sabër e marë sabër të dy vjen të arrini veç që Allahu Dhul Gjilal e ka përcaktuar edhe atër e qënë me në këllotin me kryt e manjetin në në mendoj që Allahu Dhul Gjilal e ka dashë ja ka donë bëjnë në nartë në gjenet do shta me veprat e veta së në kanë rinjë dhe ja ka qukë këtë smundje për të silën smundje disa prej djetarë dhe dojnë për qukë të qenjeve që i kjit edhe e ka rinjë atë rejnë që Allah më të gjerë ka për cakru që Allah më të gjerë e ka bua nëse i gjenet për ju shka keni gjithë ko mendoj se mbi juve praktiko këtë një hadithi për nga mire sallallahu alive sallam kur thotë kur një njeri i cili niset për me shku në gjami, për hirë të Allahu Dhul Gjelal, se cilin hapë shka e ban, ju shkruhët ka një sevap. Se cilin hapë tjetër shka e ban, ju fshihët ka një gjunah, edhe ashtë nën bikqyrin Allahu Dhul Gjelal të këtire të samës krehet të shpia e vetë. Unë e lusë Allahu Dhul Gjelal që krejt në ashtë shka jemi prezent këtu, inshallah, për se cilin hapë shka e këna bon, inshallah, Allahu ne ka shkut nga një sevap të madh. Inshallah për sesin hap tjetër që e këna bo, inshallah Zotin e kafshin ka një gjuna se nuk ka njërë pa gjunahe njëse përfaqën e tokës, edhe inshallah jemi nën bikëshyrin e tina, në shëshni me melacit, të këtërët i sa mos shpërndahemi dhe qkojnë në përshëtëpit e tonë. Apo puna e vlasni lëkët, shka e këna në mesin tonë. Për më konë vla me dikanë, do shmi pas do cilësi të në dikun të barabarta. A e keni po këto shka mirën me sportat në ndryshëm. Dikush i ka marak biciklat, dikush motora, dikush i ka marak pushkat, dikush i ka marak librat, kuj di qka. Edhe ato bon shok. Ama se cili kur bon shok, ka diçka qka aji nuk ka, ose ki, ka diçka qka ki nuk ka. Edhe ato e vazhdojnë atë shështinë e vete, edhe kjo shështinë vazhdojnë të këtë erti, kur të resa mës t'ju prishet që shme thonë drejtimet, apo t'ju prishet dhe thot interesat. Dhe se cila shështinë, në këtë dunjo do të përfundon me një pishmandëllëk ose do të përfundon me një prishje, do të përfundon me një tragedi, do të përfundon keq me përjashtim një shoqëni. Cila është ajo shoqëni? Çaj shoqëni të cilët janë dashur për hir të Allahut Dhul Gjelal, inshallah Allahu Dhul Gjelal na ban pjatënve që duhemi për Allah. Allahu Dhul Gjelal në Kur'an për thot El Akhila'u Jaume Idhin Ba'duhum li ba'din adu. Khalil i thojt që atina shka halon ma shumë se shok, qka kretë gjonat i ndonë me ta. E nditën kur dalim për para Allahu Dhul Gjelal që të shka në konë dostat fort, shka në të buë për punë të tinve, për halët e tine, për detet e tine, për biznisit e tine, për këtjën shka, janë të bu, kur dalin për para Allahu Dhul Gjelal, kanë më konën armisk e njën i tjetërit. Me preashtim të kujna, për thëtë Allahu Dhul Gjelal, illel mutëtin, me preashtim që atinve të cilët janë të devotshëm. Ashtu që për më bëhë dost me dikan, mas për i herë këtë shka me u bëhë tërbije, me u eduku, ha, po do në më bëhë dosë me dikanë, i cili falë namazë, po e falë namazën. Po do në më bëhë dosë me dikanë, i cili agjeronë, po ti agjeronë. Po do në më bëhë dosë me dikanë, i cili ka bëhë diçka për Allah, po ti abonë diçka për Allah. Dhe të dush, ti mas për i herë, me bëhë tërbije vetë vetin tanë, e mas anë e kur të banjsh tërbije vetë vetin tanë, atëherë më nëshë më bëhë dosë, me dikan i cili ashtë i ngjajshëm me ty. Pra të rësye pra ma i edukumi, ma shumë ti i bom tërbije, në mesin e muslimanve kush është
është Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Allahu Dhul-Jilal në Kur'an për ta ka thonë, ti je në pjedestalin më të lartë të ahlakit të edukatës moralit. Ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot khairul quruni, generata më e mirë, shekulli më i mirë. Kush është shekulli i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? E nëse na dojna që me u shoqëru për Allah, atëherë pra po deshka me morë dikun një jernek, një mostër, një model. E mostër e jerneki më i mirë është Rasulullah sallallahu alaihi wasallam me shok të tij. Për atë arsye Allahu Xhelal për në Kur'an do të thotë wa atiu Allah war rasul. Ha? Respektojnë Allahun edhe çka? Dëgjojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Wala tanaza'u. Ha? Dhe mos u përçani. Se si të përçani çka bëhen? Fetefshelu. Si të përçani humbli. Po leje që keni me humbë. Wa tadhhabu rihukum as era nuk kam jarë. Sikur shka për në ndodhë neve sot në praktikë të muslimat. Njerëzit matë përqamë sot në dunjohë kush janë? Muslimat. Jalla bismillah, qële televizorin, këtë problemi Sirijës, problemi Afganistani, problemi Bangladeshit, problemi i... Dhe thot, ka qëko e shketë problemi, dhe thot, të kush është të muslimat. Për shka? E kemi shlu rrugën e Zotit. Dhe ku ta shlesh rrugën e Zotit, qka bëhësh? Përqahësh. Kur përqahësh, mas era nuk të me. E për këtë arsye, nëse dojna na me hecë për para, atëherë duhet me u bo qysh janë konë shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam punën e parë, qka e ka bo, qka i ka vlaznue sahab me zvetë. Mas pari herë i ka vlaznue sahab në Mekë. Cilët sahab që ata të cilët kanë pas emën, edhe kanë pas pozita, edhe që ata shka e në konë kërkushi në atë synin e mushrikve të Mekës. Sikur shka konë Bilal el Habeshi. Robë, me kam gjikë të rejë, të bo azam, sepse u bo musliman. E dul njoni për muslimanve, Ebu Bekri radiallahu anhu, shkaj bleti, edhe e liroj për robnije. Pse e boni këta? Se vepi se i të vlaznoj kush pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E masi që u banën të rëbije, edhe u banën edukat, që ashtu që ishim se ki pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mu dash për hirë të Allahu Dhul-Jilal, atëherë Allahu urdoj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me dalë ku në Medinë. Edhe kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çoi do musliman Medinë për para vetit për me përgatit terrenin, e mas 3 vjetve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shkoi vetë në Medinë, boni çka vllaznjëllëkin e sahabëve të Mekës me sahab e Medinës. A e dini çfarë vllaznjëllëki? Çaq vllaznjëllëk i fort sa që ka pas pi sahabëve, shka i ka thonin sahabijës qeter, që kjo është pja eme, gjysën e ki për tyje, që kjo pasu një eme, gjysën e ki për tyje, që të janë gratë e minja, që ta për nali për veti, që ta cëllë ki shefti, po në përmaj të lakë, ti martoj. Këta së në banë kërkush, këta i kanë bon veç shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po edhe pse, kanë pas qesi vllaznjëllëki, nuk janë konën tërpifsha. Nuk janë konë së kur na dash të dash. Qka dashën e i market, ja? Po kur dikush i ka thonë dikujna që meri edhe jetoj jetën, së kur shka konë puna e Sadit me Abdulrahman ibn Aufin, Abdulrahman që e ka thonë falin derit, Allah i do bereqet shpijen tane, e në pasunin tane, e në gratë e tua, kanë zëma ti mu kua pazari. Qëse e ka ditë ki trektijet. Dhe mase e ka shku në pazare, apo njoni pi pasanikve matë kënaj të Medinës të asaj kohë. E ne, si musliman, nuk duhet me shfridzu të mirat e një vlau tonë.
por duhet me bo dua për ta, e duhet me u mundu, vet me u mundu. Gjante të cilë dhe thot e kina hu, shkova njëherë në Suedi. Edhe prej vlaznive tonë të cilët janë Suedi, ma shumë të shka janë, që ishme thonë biro, atje. Se këto shka janë Zvicër, këto pa punu nuk ka. Gjermania punon pak ma shumë, Suedi e ka pak ma rafsh. Pitash, pse besë po punon? Tha hoqme, bo me punu i marë që kaqë, mos me punu që kaqë, për 50 aura s'po punoj heqë. Po ato kush duhet me t'i dhonë ty, dikush i cili punon, e ju mirën paret atina e t'japin t'ije. E njëjtë ashtë kjo. Na si musliman nuk duhet me leju këta, po duhet me punu edhe njerësën tonë me hecë për para. Përshka, se qaj shka punon, është maj mirë se qaj qka nuk punon. Dhe një dore cila e për, është maj mirë se qaj dore cila nuk jenë. Vlazni lëki në mesin e sahabëve, për Ameri sallallahu aleyhi ve sellem, a i dini sa akon? Akon halau ma i ma si vlazni lëki i babës edhe i nabës. Po shof këtu plot haqjilerë që ka e më konë me tonë haqë, inshallah Allahu Gjilal i jepi jubër e shtete, inshallah shkoja petë për sëllim e ta. E na kur shkojna në haqë, pasen shkojna në Medine, me bo një vizit. E ata të cilët kanë shkut Medine, ashtë një varez, ku ashtë i varrost, migja i për Ameri sallallahu aleyhi ve sellem. Ha? Cili migj? Cili? Homs, ha? Në gjithë me Homsë, ashtë një varrati, Mus'ab ibn Umejri. Në gjithë me Homsën, Mus'ab ibn Umejri. Kara shihit ki luftën e Uhudit. E në luftën e Bedrit, ha, e cila akon para luftës Uhudit, vinë mushrik për Mekës për me luftu ka për Amerin sallallahu aleyhi ve sellem. Në mesin e tinëve kush, edhe vlavin që tina Mus'ab ibn Umejri, Ebu Aziz ibn Umejri, ibn Hisham, vlavin tina, për babës dhe për nanës. E në luftën e Bedrit, musliman të izojnë Jesir, 70 për mushrikve, në mesin e tinëve edhe kush, vlavi i Mus'ab ibn Umejrit radiallahu anhu. Edhe tash e ka borë një medimneli, edhe pehec, vlavin e tina. Ha? Kishka për i thot, për i thot, o vlavje, shtërëngoja dorët këtina, se i fort ashtë ki, e mos pëtik. E kishka për thot, a që shtu folet për vlavin, që ka të ka dhe baba dhe nona? Thot, jo, jo, vla e kam që të medinilin, ti e nuk kam vla. Do thot, e ka konsideru vlavin din, matë manë se vlavin pi babës edhe pi nonës. Kjo nuk ashtë vetëm se me shokët e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Kjo akon hala për parat e besimtar tjerë. Nuhin aleyhi sallam, kër urnoj Allahu Gjilal, me ndërtu gjamin edhe me hipën familjën e vetën ta, e i tha gjallit vetë, o, bir, hip, sot se s'ka shpëtim, tha, ja, tha, unë e kam i hipë një kodër nalt. E s'ka në kodër nalt, erë uri edhe e murë, e u mërzit Nuhi aleyhi sallam. E Allahu Gjilal shka i tha, innehu lejse bin ehlik. A i nuk kam pi familjes tonë. Dhe thot, pi familjes tonë e vlo, ta manë kushisht, qaj shka të bashkan gjitën në fjale la ilahe illallah Muhammed Rasulullah. Dhe thot, që kja vlo ta me? Qka i kje shumë sene barabar me ta. E kje një Kur'an barabar. E kje një Kible barabar. Zoni barabar. Namazi barabar. Ramazoni barabar. Kur'ani barabar. Edhe shumë sene tjera të cilat na bojnë barabar, të cilat na duhet me imsu, me obo të rbije. Përshka që kur t'hinsht mesin i muslimanve, veç ku të shefaj, ta ban e di se sa në sahatë. A e këni po, si do mos këto shkanë vazni pak ma tepër edhe ma të moshën mdin, kur shkojsh në kufi ati, si të shefa i policit, ta ma nalë pak se me ti kam pak ma bet. Ha? Kjo puna nalë pak se me ti kam ma bet, nuk kam pisotit. Kjo a pin kohën e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, kur erdhe, në Medine i bashkoj dy fise, Haus edhe Hazraç. Ato e kanë pas një luftë
shumë vjeqare dhe shumë njerëzi janë vra mes në këtinë dhe dy fisime. Teresa nuk e arkosh pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe kur arë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i bashkoj këta. Kur i bashkoj këta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Beni Israelit, a, mështja përmeni jemi në taman që që kanë, se masa njëna thojnë për bandë racizëm, hinën mesin e sahabëve, edhe pishofin se qëfar muhabetit bukur të mirë kanë kush, që të dy fiset të cilët janë konë armiq, tërë sa s'ka orë pejgamberi, sallallahu aleyhi ve sellem. Edhe hinin njoni mi përqa, edhe janë isin me folë keq për gjanën palë, e mi livduat palën qeter, a e qeterit me folë keq për këtë palë, e mi livdu këtë palën qeter, tërë sa unë gjehen në gjakënë. E kur unë gjehen në gjakënë, mullë në bërë një ardhë, ta vazhdojnë e ndëgjoj pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem këtë punë, e kur e ndëgjoj, hinin mes të tëtëve, edhe shka tha pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, e bi da'wa al-jahiliya wa ana bejnë e dhurikum, a me që si dhafë e gjahilit lëkit e unë e mesin e juja, të këtër të sa i heshti pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. E na, duhet më bon për atinve muslimanve, që kur i shohë të vlazni në mesin tonë, duke u përla, a kjo në ndodhë ditë për ditë, më ju hindër mjetë me i pajtu, më smilonë më u përla dhe më përqa, po me i ndreqë përshka, se vla ata, vla këta. Ashtu që na duhet me hi, me i pajtu vlaznit, më smilonë më u përqa, se nëse i lojna më u përqa, atërë shka, nuk na metë më asë era. Përshka o vlezët do thotë me pa shumë respekt ndaj vlaznilës islame. Pra të arsye se shpërblimi a shumë i madhë. Sa shpërblimi i madhë, ka ardhë hadithin e pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem nën arshin e Allahit. Nën arshin e Allahit pas ka karrike, qështu së kunashka e na hunë qështu në për karrike. Ama ato karike jo pi drunit, ato karike pi nurit, pi dritës, edhe në për ato karike po hungjën do njerëzë. E që do njerëzë shka po hungjën në për këto karike, ftyrat nur edhe teshat nur. Ftyrat nur edhe teshat nur po hungjën në për karike me nur. Përja kanë lakbi kush, për nga mërë të Allahut edhe shëhida. Dhe thotë, nuk ka gratë më e bukur se më konë për nga mërë i Allahut edhe më konë shëhit në rrugën Allahut në gjitha. E për nga mërë edhe shëhida, për jafkan lakmi që të në njerëzve, që ka pëhungjën, në përqëto karrike me nurë. Edhe për thotë, kush janë që të njerëzi? Ha? Kush janë që të njerëzi që ka kanë pëhungjën, në përqëto karrike? Që të njerëzi janë që ata të cilët janë dashtë, për hirë të Allahu Dhul Gjilal. Ha? Më dashtë, me da një kanë për hirë të Allahu Dhul Gjilal. Jo për hirë të interesit, po për hirë të Allahu Dhul Gjilal. E nëse arrimi na, në qatë deregje, që më dashtë me zveti, për hirë të Allahu Dhul Gjilal, atëre më nuk ka me rëndësi se qëfar në gjyre ki. Ha? Nuk ashtë me rëndësi qëfar gjuhet i folë. Nuk ka me rëndësi për ka i tjeti. Ha? Sa ashtë me rëndësi shka dashnia për hirë të Allahu Dhul Gjilal. E në mesin e shokve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka pas bardh, e ka pas zi, e ka pas arab, e ka pas jo arab, ama asnjoni pitinve nuk ka dallue me gjuhën, apo me ngjyrën e tina, apo andallue me shka me takvallëkin, qka aje ka pas. Inna akrabakum indallahi etqakum, ma i miri pi juve në mesin, e ju i kushesh qaj shka ma shumë, i ka frikë Allahu Dhul Gjilal. E njëherë janë hunqë shokët e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, e në mesin e tina, Selman el Farisi. Edhe se cilë përthatë, unë janë biri filonit i filonit, ki qitri biri filonit i filonit, kur i erë, rejni Selmanit, që ka tha, unë janë biri islamit. Amas tina ishte Omer radiallahu anhu, i cili e ka në sebin e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, i cili ashtë kureshit, po nuk u livdu me në sebin, e vetë, për tha edhe unë jam biri islamit sukur Selmanit. E që gjë njëve për nga mungon, e sidomos këtu.
Në Gjermani, shkum njëherë një qëfar trubimi, ishit 5.000 gjamië. 5.000 gjamië. 3.500 turqive. Ato qera të pasanena të këmsive qera. E na kena arrit që edhe na për gjamija tona me ndalu gjamija Arabve, gjamija e Turqive, gjamija Shqiptarve, gjamija e Pakistanve, gjamija e Afganve, gjamija e Sidi Kujna. Po mirën që të gjamija qëfar kurama kënohën, po hoqë edhe të Turqilit arabisht e kënohën, elhamdullahi rabbil alamin, po të këto Arab, po edhe këto arabisht, po të Shqiptar, po edhe Shqiptar të kënohën arabisht. Qka? I kemi shkel në parimet, të cilat Allahu Gjellar në i ka zbrit, e kër i kemi shkel parimet, jemi nda, e kër nda me atërë mo, nuk kam rëndësi, se qëfar gjamija është. E na duhet me punu që me u bo bashkë, mësë mu përqa, po mu konë bashkë, që ashtu që janë konë shokët e pejgamberit, sallallahu aleyhi wa sallam. E kër bohemi bashkë, atërë pra, nuk ka shumë problem, a ka mu konë rahmeti, a ka më konë gurbeti, a ka më konë mërgimi, a ka më konë artërimi, nuk ka më rasi. Pse? Sebepi se muslimoni për muslimonin ashtë qysh, si kur një njeri kur ashtë një smut. Nëse një pjesë e trupit i dhem, ke trupit i hip temperatura. E na kena orë qështu dhe regje, kur morëm i vesh që umetit islam ja hekin një krah, ja be, largë janë ata, ja hekin atë qëtë një krah, këto janë me kinezët, ja hekin atë qëtën këra, po këto e kanë lip vetë, ja hekin atë qëtën këra, e po këto, së në ngrehet temperatura heqë, tek të jeti sa mësë në vjenë radha neve, këtë në vjenë radha neve, atërë më bëhot gollë. E për mësë në ardhër radha neve, duhet më bëhë bashkë. Më dashë për hirtë Allahu Gjellal, se nëse dohemi për hirtë Allahu Gjellal, kena më konën në në hijen e arshit të Allahu Gjellal, që atë ditë kër nuk ka hije tjetër përvec se hijes tjetër. Ha, atë ditë kur dikujna kam hip njësa të këtërti të zogi i komës, dikujna të elin gu, dikush të elin brez, dikush kamu bugulldis, kamu fundos njërës të veta. Ama që ata të cilë të janë dashë për Allah, ja, në në hijen e arshit të Allahu Gjellal. Për këtë arsye është kjo, ki vlasni lëk i bukur i mirë. Ha, shka të bohemi për hirtë Allahu Gjellal, edhe shka e kajna dertin për hirtë Allahu Gjellal, e shka kina gajle dert, a ka dikush me hangë, apo nuk ka dikush me hangë, pësepse duhemi për Allah, e për deri sa duhemi për Allah, edhe mendojna për njën i tjetrin, pun t'i kina mirë, ama qatë ti qka menojna vesh për veti, e nuk menojna për vlavin tjetër, atëherë pun t'i kina keqë. Për këtë arsye një poet i mençëm ka thonë, vla është ai i cili të mbron kur ti si e prezent. Ha? Vla është ai i cili të mbron kur ti nuk i e prezent. Ma në menë qëta. Frikë një ditë e ku pasën një profesor doktor Bostons, shefi kurdish. Edhe ki profesori, po kalëzën për profesorin e vetë. Tha nam ledhi një herë krejtve, edhe tha, o bura, a i dini që ka sinceritetit? Ha? Si ishe në qertë më konë. Tha për ju kalëzën praktikisht ka sinceritetit. Cili i da shumë? Ma të mirë për juve këto, tha filoni me filoni një shokë, dini ju tha për para, hajde tha ti fol për ta, si kur bus mukon ki prezent, edhe ti fol për ta, si kur bus mukon prezent. Ja njësët bus kuq, tu dit, shokë, ngushta, pse, se kur anë prezent, mirë fol për ti, ta man ti nuk je, a lebe se glupa shtaj, shka verë veshaj. A e si ma tana shta, a i drujnë e ka që shtu gjallin e ka që shtu qikët, lebe, e një ofone, unë shoke ka më një. Ja unë e një, ja kushtu ke një. A, nuk ka shokë ki. Shokë, vlo, musliman ku ka qaj, kur ti duke je prezent, a i këshirë ti betë mbrojt. Që kja është shokë? Po, kur ti banë da një gabin, a i munohet me ti mlu ty veprat e këqia. Që zakonisht na, ku bojna gabime? Bojna për para shokve to. Ha? Dhe thot, gabimet ma të mloja i bojna për para kujna? Për para shokve to. E ajt ti disi ti e të bojnë gabimi, ajt ti blod ti e vepra të këqia edhe pun të këqia. Që ky, ashtë shok.
Qiki, shoki mirë, për ty fol fjallë shka ti kur ti ngon, bon qef. Ha? Ti hiq po kom prezent, diku shtot, a ne filon po abe, ashtë qështu, ashtë qështu, ashtë qështu, a lafi vjen të ti. E qiki i cili të munohet për ty me fol fjallë të mira, pa i pas ti hiq, qiki ashtë a i shoki, tamam. E shok halaba i mirë, kush ashtë? Që atëherë kur ti gabon, a i vjen të ban nasihat. Jo për bëngu njerëzit, po në vetëmi, ti e dhaj, hej, e të gabube që të nuk ban që kjo, du ishme mon që ta, unë ta du të mirën, po për që ta po të këshiloj. Shok që kja është, që ishka, ti të ban nasihat. Edhe, qka, shok është taj, kur shef ti që e nëzor, a i të ndihmon pa i thonë të hiqë, ndihmon. Ha? A i të ndihmon tyje, hiq pa i thonë ti, ndihmon. Për shka? Për të rësujë se ashtë i cilësi e bukur e mirë e muslimoni. Jahse buhumul gjahilu, e gdija e anit të afuf, ka shumë për i vaznive, ha? Të cilët e mblojnë vetit, edhe nuk dojnë me kadru që kanë nevoj për da një kanë. Për shkajt e kanë a tha? Prej islamit, prej modestis, ama i shka në shok të aman, të atit ti e se sa e ki ka qiki. E nëse do të dikujna mi ndihmu, kujna do shmi ndihmu? Do të mi ndihmu lavi tanë, shoki tanë, që ata shka e ke pot dost për hirë, të Allahu Gjellë. E që kja është taj dost të aman, i cili të adin halin të ndihmon, po kuri e keq, vjen edhe të këshillon. Për këta rësujë Omer, radi Allahu anhu, e kishë morë njëherë një dost, e u bon 24 sahate edhe kishë pe këshillon, po gjohenq, ta hes të ati. Së mund është më konë dosë në mua, pëse? Po thatë 24 sahat, tha, edhe së më këshilove kur gjo heqa? Nuk jam une njërë pa gabime, edhe të baj gabime. E ato gabime, kush duhet me një kalëzu? Pra të rësujë ka orënë hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, muslimani për muslimanin, a, si kur pasqyria. A ke po kur dhe shpër para pasqyres? To i disnat, nëreshtat, ka pushin a i ka mira jo. Kush ti kalëzën pasqyria? Muslimani që shto ashtë. Ha? Muslimani për dhamin e vetë musliman, asë si pas gjyria. Por ta shef dhe një gabim dhe një sen, të drejtohu, regulohu, dreqo. Ha? Jetu hongër të karar një trosh, a i të fshie, fshie pak një pësë, tra një trosh. Por nuk kam puna veç një trosh për tra. Po edhe ato gabimet mrejna në shpirë, shka i kjena, që to me i pastru në mesin tonë. E shalë Allah më gjilar, na i ban nasip me i pastru e to gabime. Lusë Allahu Gjellar, me ne falë gabimet dhe me ne bon për atyreve, shka ka thonë për nga mërë sallallahu aleyhi ve sellem, la ju'minu ahadukum, nuk ka zonë besë, asë njoni, besë në juj, për deri sa nuk e donë për Allahun e vetë, që ta shka e donë për vetë vetin e vetë. Që kja është, që shme thonë, a i kandari i vlasnis islamë. A ke mërin qatë dërejgjë dhe dosh për një vlavin tanë, që ata shka e do për vetin tanë? Po, mirë i ki punë. Amë përderi sa ti e shef një vlavin tanë, që Allah Lu Gjilal i ka dhonë bereqet, i ka dhonë të mira, e ti gjelozon të bereqet i tina e të mirat e tina, dhe të me shku me pasru zejtë, se nuk i ki punë të mirë, me imanë. Ama kur të bohën të qefi, që një vlavin jotë mërini, e atëherë të dije si punë dhe të ki mirë. Ka thonë për nga mërë sallallahu aleyhi ve sellem, i mjafton muslimonit mëkat veç me bo hajgare me vlavin e vetë musliman. Ha? Me bo hajgare, ose me utalë, me danikam. E sa bojnë na hajgare me vlaznit tonë, sa talëmi na me vlaznit tonë. Ha? Kja është shumë. Për këtë rasyë për alusë Allahu dhe gjilat, me në e falë gabimit, dhe me në e pastru zemrat, edhe me në bon për atene shka duhemi për hirë të Allahu të gjilar. E kur duhemi për hirë të Allahu të gjilar, në adon Allahu edhe në adon pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Ka ardhë për hadithit pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, që kur ta duhesh dikan për hirë të Allahu të gjilar, duhesh me shku edhe mi thonë, po të i filan, unë e ty për du për Allah. Inni u hibë buke fillah. E aje masene me thonë ty e habbe kelledi, ahbeb të nafi, dash ty e Allahu, shka e të mdash ty bu për Allah. Ha? Për këtë arsyje, shok të pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, u mërzishim për pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem.
edhe njoni pitinive shkoj i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, oj dashmi zot, na po knashmi të të fati këtu në dunjo, po na heret atje ti ki po konal, e na pali ku kina mu kon, e pejgamberi met pa tekst. Tek të jetis, mësej Allahu më gjilale, i tha masani hestik një hec, i tha el meru me amen e hab, njeri ju në gjenet do tjetë me qëta qka e do. E ti pra, mas i pëndon muë, atëre qka, në gjenet këna më konë bashkë. E nesi radiallahu anhu ka shpike, dhe kënë e duë, ka, për nga merë në l'Islam, e duë Ebu Bekri, e duë Omeri, me shprej qka, që në gjenet më konë me to. Edhe unë e pra për thamë, që të gjithë juve qka e një këto, në sallë ju du për Allah, edhe e dashni qka ashtë, mes muë edhe juve, për hirtë Allahu më gjilar, e ka bon, 100 milion obligimet të cilat i kena në vendin tonë, edhe be ardhë dhe bëhu shoqënu në këtë salë të bukur, me këto ftyra, me nur, inshallah Allahu Gjilali afshton nurin, edhe jo banë prej banorve të gjenetit. Unë nuk po du me zgatë ma tepër, përveç se edhe njëherë me e thonë falenderit, për kohën që e këtë gjithë për me ardhë dhe me zbukuru, këtë salë të bukur me imanin e juj dhe me nurin e juj, të gjithë dhe pravi thamë, assalamu alaikum, wa rahmetullahi wa barakatuh. Allah që përblevë të gjahë, Allah ndëroftë. Po shkojmë, inshallah, me ilahi.